Zonja dhe zotri, drejt për drejt nga studiot e Syri Televizion, Dojna Mema dhe Florian Binaj prezentojnë Piranha Show! Mirë mbrëma, një kësul kuqe, vërte, kësul kuqe si e, si ke gjyshen? Në fakt kam ca ko që nuk e shot, dindin gjithi se ku mund të kem ujë. Pa mera, që gjyshe është, jam shumë mirë, thot, bënd falet, po të ndjek. Jo, po dhëmbët si ke. Dhëmbët? E pike zes. Punon tjetër 20 vjetë televizion, bën kompliment gotë si thot bashkëprezentuesit kësul kuqe, thot, si ke e dhëmbët i ujë ku të gjëmëliku? E më mirë, mirë, se nuk dim që atë mendojmë sot, i mendojmë të gjitha batutat me spondë. Po, jo më kjo ishe këshu e dretë për drejtë, që ishe e me si kompliment. Gjyshe! Vazhdo programin, gjyshe! Gjyshe, vazhdo, rritën djekë si të rritë. Tani, e rëndësishme është dojnë që kjo javë do ketë vetëm lajmet mira. Të mira për gjitha, po vetëm për një palë? Po kupto që për një palë një dojnë, shtë përnë për gjithë në dhe. Tani, duke qënë se në Tiranë, në Shqipëri, në gjithë Shqipërinë, erdhën 10 milion turistë. E vërtet. Qa bëm neve? Qa bëm? Mbyllëm Muzeum Kombëtar. Ua! Po. Muzeum Kombëtar, po? Po. Po pëse? Po për ta restauruar, pra, si pas standarteve të qeverisë, kupton? Po mirë, kjo është gjë e mirë. Po, me një kult vogël aty në mes, me një kult vogël të janë, me një gjë... Dhe muzeum dhe bëjmë ke parkingu, ke garajë dhe aty poshë. Shumë mirë, ma. Pëse shumë mirë? Futesh ti me makinë. Po. Shkon si zotria, të shenë një copë, kështu, armët Skënderbeu. Parësmore. Dhe i pikturë, dhe i gjë. Ku ke parku ti? Ka parku ke i lirë, po ti ke pelas, këtë më shërë qikë vlajder e tjese. Jo, vetëm ka që po dojenë më shtrejnë parkimet sa apartamenti, imagino. 7.000 lekë ora parkimit. Dhe pas e thërë, të dashur mishë, shkojmë shovi muzeum, që ne pam, edhe parkum dhe pam. Park pam. Shumë inovatore, ide shumë inovatore. Bravo. Gjithësi mendoj që për 4 muaj kanë baruar punimet, ësat vinë turistët e tjerë. 4 vjetë, Lali. Si 4 vjetë? Nga 2024 dhe në 2028-ën... 4 vjetë? Po së do bëtë ajo kula në mes, pra që në mëjnë e përkënë në kërënë. Po, ku të qenë turistët? Skip. Pra, ne zyrtarisht do jemi i vetëmi kryeqytet në botë, pa muze kombëtar. Po, mirë më që do. Ne jemi European Youth Capital, ose edhe të sporteve. Ashtu, atërë, do jemi vetëmi kryeqytet në botë, pa muzeum kombëtar dhe pa galerinë kombëtare të arteve. Se dhe ajo është... Pe dhe? Ne kemi presidencën e B20-ës, pra 20 qyteteve të Ballkanit. Atëre, i vetëmi kryeqytet në botë, pa muze kombëtar, pa galerinë kombëtare të arteve dhe pa teatër kombëtar, ha? Nuk më impresionon fare. Ne kemi kursi bicikletash. Po, kemi dhe muzeun e selfit. Por, unë shoh një paralele, Dojna, midis komunizmit radikal që ka qenë dikur, dhe këti komunizmit digital që është sot. Sepse atëherë të gjithë objektet e kultit u shkatruan, u mbyllën, dhe arti u përdor për propagandë. Ndërsa sot, arti u shkatruar komplet dhe nuk janë prekur objektet fetare. Është kjo paralelizm. Po mirë, po dhe teatrin që deshe, kemi 25 televizionë. Pra të punë, ne kemi teatrin në parlament, qdo të ejnëte. Po mirë, premier. Fakt mirë e ke. Shto, ja, premier. Po ja, pra nda e kanë mënduar. Shoqa lindita. Ka patu të më të bugur këtë personajë. Bedën futet, ka që thotë të dhe hikë. Mujë për mujë rogë. O, Flori, se ti edhe djallë gentil, data 8 Mars, bashkëprezentuese Vajzë. Të kujtonë se unë do kisha harruar këto gjëra? Po, talë është ti. Po, lule paloj. Po, më kjo që... Shiko, po artificiale? Po, artificiale, më dojnë se të vërtetat i kemi të këdhoma. Po, përsa kolliria gruas këtu është artificiale, dhe lullet e artificiale. Urime dhe për arritit historikit të grave, e drejta për të abortuar, më në fund, u fund në kushtetut. E një tjek e fjallin për vajzat edhe... për vajzat dhe gratë e Francës? Po, pa, disipim për ato. Që qa e mine që ta në gjyëm e ta në dyëm kushtetutën të me të tila budalë që, a? Ja, të shi... Kushtetuta jonë, për që është shumë të sinqert, është delikate. Delikate si kjo lullë. Shumë. është diçka që nuk mund t'i... nuk mund t'i shtosh detajet e tjera, ka shtë rënda, po mbase. Ka deputet që se hapin fare, vetëm se është në brisht, i ngell normin. Po, unë kam shpresa, Flor. Kam shpresa se në të ardhë me njërat mund të ndryshojnë, se kryeministri ka gjithmonë sytë nga Franca. Po, unë nuk e dim që a zonët Francës s'ka qenë kryeministri, jonë, po është e sigur që s'ka qenë këhe zona e mirë në Francë. Po nuk merë kryeministri jonë me këto punë, a i ka, nuk merë me halët brëndshme, a i ka halët ndërkomtare të një dojnë.
Po ç'a flet më? Një nga një anë po lufton me Rusin. Dhe u çua atje në mes të mbledhjes OKB-s dhe ja bëri me gishtë aty në Rusia. Shumë mirë. Nga ana tjetër po ndihmon Italinë me krizën e migrantëve. Patjetër. Po kërkojnë të zgjidh edhe krizën e Tajvanit. Me këtë fumi, kjo po e lof, po ta bëshë është fin shumë. Po mirë, më mirë e ka tani, se me halët e vendit merr njerëz të tjerë. Dhe si një lider i vërtet, ashtu siç thot një shprehje, shumë rëndësishme historis, a i delegon, ma. Po, delegon, ku ka? Delegon, delegon. Lider ti delegon. Dhe duke qenë se ata që rrinë rreth për çka kanë të gjithë dele, delegon është fjala më e durë, domethënë që mund. Durëm se na vën pozitë. Po, bra. Arsimin ja ka leguar emisioneve televizive dhe TikTok-ut. Administratën ja ka deleguar iranianëve. Shëndetësinë ja ka deleguar Google-it. Ushtrinë ja ka deleguar droneve Bayraktar. Mashallah. Rendin ja ka deleguar çakeve. Jemi në duar, në putra dhe në kthetra, super të sigurta. Ama, e di çfarë? Çfarë mund të fusim në një gjë mund ta fusim kushtetut? Ama, më thuaj, për shembull, unë do të shtoja të drejtën për një jetë dinjitoze. Po jam et. Si ama? Mos u lasto shumë ti, ha? Çfarë ke? Ke një ide tjetër? Çfarë të lastime dashkë jetë dinjitoze? Vash. Çfarë menduar? Çfarë menduar? Të drejtën për ta lënë si. Ah, po kjo. Kjo është më mirë. E ble Robi, 7000 lekë lulën. Kjo është më mbaj se unë të zgjatmova. Kjo është shumë herë më mirë se ajo që thashëm, që do jetën dinjitoze para se të kesh drejta të shtëpisë. Sin, sepse kështu e kemi abuzuar Shqipërinë kur na kthejnë përgjigje. Malasin. Po thuaj më tapash. Mala tapash. Mala tapash. Ose mala e pash. Ose e pash mala. Kjo është praktika e institucioneve tona, ta lënë sin. Shkon për shkak polici denoncojnë padrejtësi? Sin. Propozon ti nuk u vënda mendime ligjesh? Sin. Proteston ti nëpër sheshe bulevard dhe për padrejtësi? Sin. Ore na duhen ura, na duhen rrugë, na duhen shkolla, na duhen spitale. Sin. Por institucionet që e ka bërë mod, një nga institucionet që e ka bërë mod këtë sin, është edhe Spaku. Po mirë, Spaku ka të drejtë, Flor. Se Spaku është si ata VIP-at. Ata VIP-at që kanë 1000 biseda të hapura njëkohësisht dhe i kthejnë përgjigje vetëm atyre që janë më të famshëm, ta të vegjlit. Vetëm ato që janë lart, ato të tjerat shtyjnë njëra tjetrën edhe kush e di ku shkoi. Një nga këta është kryetari i Bashkisë së Tropojës, i cili vitin e kaluar i futi buldozer tepërtej pyllit, shumë për të hapur një rrugë. Edhe për të qenë të sinqertë, është një rast që ne kemi trajtuar dy herë përgjatë sezonit të kaluar, por Spaku na e la dy herë sin. Po. Ne e treta e vërteta, Eraldo Harlica i ka ritentuar këtë herë ti shkruaj Spakut me letra të mëdha, kapitale, duke aktivizuar atë caps lock-un. Dhe fix rast që është nuk është për caps lock, është për caps lock. Jo, jo. Besoj edhe kësa rast do në e lënë sin. Ja ta shoj, mu shpresoj për mirë. Sezonin e kaluar ju kemi folur për kryetarin e Bashkisë Tropoj, Reç Biberi, dhe për problemet e tij me tenderat e rrugëve. Zoti Reç Biberi ishte në shkelje të ligjit në projektin ashtu quajtur, rikonstruksioni i rrugës, Gras Logu i Grasit, njësi administrative, Margegaj. Rikonstruksion imagjinar, sepse në atë vend nuk ka pasur kur rrugë, përveç një shtegu të vogël që për banorët atjeshëm është e rrugë Kali. Sipas dokumentacionit, kërkesa banorëve për zgjerimin e kësaj rruge i është drejtuar Bashkisë dhe njësisë administrative Margegaj në 20 maj 2021 dhe dëgjesa publike në Këshillin Bashkiak është bërë me 11 prill 2023, ndërkohë miratimi i kësaj rruge është bërë me 9 maj 2023. Deri këtu, gjithçka duket normale, sepse Bashkia po shfaqet e gatishmëri për të investuar në një rrugë që lidh zonat rurale me qytetin. Por kishte një problem. Këshilli Bashkiak i Tropojës kishte firmosur vetëm një projekt ide. Por le ta shpjegojmë më mirë me letra. Në shkresën e vënë në dispozicion nga ky institucion, ishte vendosur miratimi në parimi projekti des për ndërtimin e rrugës Gras Logu i Grasit në fshatin Shoshan të njësisë administrative Margegaj me një gjatësi prej 2450 metër linear. E theksojmë, projekt ide. Ndërkohë hartimi i projekt zbatimit, preventive e të tjerë, i ngarkoheshin drejtorisë planifikimit, zhvillimit të territorit dhe drejtorisë ekonomike. Vendimi ishte firmosur nga kryetari i Bashkisë, Reç Biberi, dhe puna ka nisur sipas këtij projekti ideje, si miratuar nga Këshilli. Një punë e kryer në anonimat të plot, për faktin se sot e kësaj dite nuk dihet emri i firmës, duke shkelur ligjin, sepse pasi kryetari i Bashkisë ka miratuar një projekt ide, papritur është bërë ndërtimi i një rruge. Ngjat si magji për rallësh, por kur bëhet fjalë për lekët e shtetit, për rallët mund të kenë fund kredit të ndryshëm. Por le të përqendrohemi pak në diskutimin teknik.
Ligji numër 162/2020 për prokurimet publike parashikon rregulla për procedurat e prokurimit nga autoritetet dhe entet kontraktore për kontratat publike dhe konkurset e projektimit. Në këtë kontekst, Bashkia Tropoje nuk duhet të kishte shmangur zbatimin e këtij ligji dhe rruga duhet të ndërtohej sipas procedurave ligjore. Ky është denoncimi i parë. Rasti i dytë është më flagrant, pasi ka përfunduar në dosjet e prokurorisë. Prokuroria ka regjistruar procedimin penal, siç shihet nga dokumentat. Rruga shtrihet përgjatë gastrave 32 fraksion AB dhe 32 fraksion A të ekonomisë pyjore, Nika Emërtur 1. Sipas kadastrës pyjore, gastra 32 fraksion B është Kullot dhe gastra fraksion A është Byllahu. Pra, eksperti pas marrjes në pyetje nga prokuroria tregon koordinatat e sakta se ku është hapur rruga, por ka dhe më. Gjatësia e aksit të rrugës në fjalë është 1110 metra lineare, nga këto 324 metra lineare rezultojnë kullot dhe 786 metra lineare në sipërfaqe me drurë pyjor. Në përcaktimin e dëmit të vlerës në lek për hapjen e kësaj rruge, bëhet me dije se janë prerë 88 drurë të kategorisë diametrike 10.1 deri në 20 cm dhe 35 të kategorisë 20.1 deri në 30 cm. Tani të shohim pak se sa është vlera e dëmit të prerjes së këtyre drurëve. Për diametrin 10.1 deri në 20 cm, një druri i prerë llogaritet me një dëm ekonomik prej 80.000 lekë të vjetra, kurse për sasinë e fjalë, pra 88 drurë të prerë, vlera e dëmit është 7.040.000 lekë. Për kategorinë e diametrit 20.1 deri në 30 cm, vlera e dëmit ekonomik për një drurë të prerë është 150.000 lekë të vjetra, ndërsa për 35 të dëmtuar për hapjen e rrugës është 5.250.000 lekë të vjetra. Shkurtësisht, vetëm për drurët e prerë, duke lënë me një anë dëmin mjedisor në kurorën e pyllit, vlera në lekë është 12.290.000 lekë të vjetra, por ka edhe dëme të tjera ekonomike nga gërmimet. Për 1 metër kub gërmime për hapjen e rrugës, vlera në lekë e dëmit të shkaktuar është 49.500 lekë të vjetra. Nga matja e rrugës rezulton se gjatësia e saj është 1110 metra lineare, ndërsa skarpati mesatar është 2 metra. Vlera e dëmit të shkaktuar rezulton 1.648.350.000 lekë të vjetra, ndërsa vlera totale e dëmit të shkaktuar është 1.660.620.000 lekë të vjetra. Pra, një dëm për 1.660.620.000 lekë të vjetra, i shkaktuar nga firma kryetare të bashkisë Resh Biber dhe i konstatuar nga ekspertiza e pavarur e prokurorisë së Tropojës. Shkelet e një pasnjëshme të këtij zotërie kanë bërë që për nga aktiviteti i ngjashëm, ai të krahasohet me homologën Frantuci, ish kryebashkiak i fusharrësit i arrestuar nga SPAK për abuzime në tendera dhe më pas i dënuar me 2 vite burg me vendim të formës së prerë nga apeli GKKOs. A keni frikë që mund të shkoni në hapat e një siç ishte kolego Frantuci në fusharrë, sepse është një jetë absolutisht fare. Kam zbatuar vetëm ligjin. Në këtë rast kryetari Biberi u mundua të shmangë dhe të justifikojë duke kërkuar të hedhë poshtë akuzat tona, të cilat do përforcuan edhe nga dëshmitë e një banore të zonës që ka bërë kallëzim për këtë afer korruptive. Kur është nis rruga në datën 2 gusht 2021, un kam lajmëruar komisariatin e policisë, prefektin, bashkinë, edhe me shkrim edhe me gojë. E u kam thënë se këtu po dëmtohet një pyll ku prefekti ka qiu durt nelt e më ka thënë jam pa aft. Kam kontaktuar me shefin e komisariatit, që në durt nelt e thot un nuk kam asnjë tagër. Jam drejtuar gjykatës. Kur reagon gjykata, rruga i shqit. Trimnin tjetër e ka Rex Biberi. Dhem thonë, nuk je si futesh as si fol për këtë punë, për vendin tëme. A dini që ka qenë në zona pijore dhe kanë qenë zonat të mbrojtur? Nuk është e vërtet fare. Unë ju kom drejtuar prokurorisë. Prokuroria lëshon një shkresë ku na lën. Prokurori më prezantohet si një njerëz me keqardhje, por në pamundësi për ta zgjidhur këtë çështje. Por ju jep të drejtë. Absolutisht jep të drejtë. Pra, prokurori jep të drejtë, por s'pas ka mundësi ta zgjidh. Sidoqoftë, le të pyesim kryetarin Biberin. Kemi një denoncim për ju. Nga zoti Ded Martin Xholi, në fshatin Palç, keni hapur një rrugë pijore. Kjo është një abuzim prej 1.660.000.000. Ta mashtruani, ta? Ta mashtruani, ta po kurri. Është hetim i pavarur i prokurorisë. Sta thon. 1.660.000.000 nga prokuroria. Çfarë mund thoni? Ju përshëndet. Çfarë mund thoni? Ju përshëndet. Pse nuk ka shkuar çështja në SPAK, kryetar? Pse nuk ka shkuar çështja në SPAK? Ju përshëndet shumë. Pse nuk ka shkuar çështja në SPAK? Në 5 sezone të Piranjave, askush nuk na kishte përshëndetur kaq shumë. A keni ndikim? A keni ndikim në prokurinë e Tropojës? Çdo gjë që keni. Pse nuk ka shkuar çështja në SPAK? A keni ndikim në prokurinë e Tropojës? A keni ndikim në prokurinë e Tropojës? Siç e pat, kryetari Resh Biberi nuk pranon të përgjigjen në lidhje me abuzimin që ka prej 1.660.000.000 në hapjen e rrugës pyjore. Megjithatë, ai bëri atë që duhet bëjnë më mirë zyrtarët e sotëm, të ikin me makinat e tyre dhe të refuzojnë të përgjigjen denoncimeve. Një arratisë të tillë do ta kërkonte për skenar edhe Frank Darabont për një Shawshank Redemption 2, një plan i mirë menduar që nga telefoni deri te shoferi që futet në hyrje të bashkisë, pavarësisht shmangjes, i patjetërsueshëm është fakti që Biberi duhet të ja përgjigjë për shkeljet e tij. Jo ne, por organeve lizbatuese, të cilave ju mjafton të çojnë në fund hetimin, që ka kohë që flen në dosje.
Dhe ja ku mbërritëm në momentin e Big Brother VIP, në hapsirën që ne flasim për Big Brother VIP, sepse aty kemi Ledionën, e cila po e vazhdon me kokën lart rrugtimin e saj. Por kjo nuk do të thotë që kalon pas dorë detyrën e saj kryesore. Misionin e jetës, duhet thënë, sepse nga njëra anë driblon me komentet aty brenda në Big Brother me konkurentët, por nga ana tjetër është duke ndjekur manjakët rrugëve. Pra kemi të bëjmë një rast tipik të një multitasking. Ndërkohë që gjithë kujtohemi se ajo flinte në monitorimin e kamerave, në fakt Lediona ishte duke ndjekur manjakun e radhës. Këtu afër, domethënë në rrugët e Prizrenit, po ky kishte një veçantë, Flor. Ky ishte shumë manjak interesant. Ashtu? Sepse nuk përmbushte kriterin kryesor, atë të vrapit. Ai rrita aty me këmbët e ngulur, apo nuk lëvizte hiç more. E po duhet të jetë si këta manjakët lepur që sa i hedh dritën, puf, dalojnë. Vetëm kaq. Po umpi aty kështu puf, thashë po, e kam bërë. Kjo është fuqia e zvërtetës, kjo është fuqia e Ledionës, dashur miq. Si arritëm kështu me dojnë, ha? Nga zambaku i Prizrenit, ke manjaku i Prizrenit. Djekë manjakun e radhës të Prizrenit, të cilit, Prizreni i duket si Gjermani. Manjaku i radhës na ka rikthyer sërish në qytetin e Prizrenit, aty ku jemi njohur me profesor Fazliun, që gjuante në Facebook vajzat e mitura. Është mitur dhe ju keni tentuar dhe i keni kërkuar asaj marrëdhënie intime. A nuk është? Dhe me Avniun, lëpirësin më të famshëm të këmbëve në treva shqiptare. Lëpirja mirë, ëh? Unë jam Aida, nga emisioni Piranjat. Do ma lëpish këmbën tënde. Por, në ndryshim nga dy të parët, manjaku i radhës është mekanik. Elvisi 45 vjeçar, është shumë këmbgulës dhe i drejtë për drejtë në kërkesat e tij, menjëherë sa po vihet në kontakt me ne. Po si u njohëm me të? As pak e vështirë. Një vajzë në moshë e cila po ngacmoi në mënyrë të përsëritur në rrjetet sociale nga manjaku, preferoi ta ndante me ne eksperiencën e saj. E gjitha e bazuar në një dialog të vështirë me protagonist këtë person. Pas thirrjeve të vazhdueshme pa përgjigje dhe çateve insistuese të manjakut, vajza mundohej që ta shmangë me të gjitha format, por ai pa humbur kohë e çon komunikimin në një fazë tjetër. Dhe këtu ndërhyjmë ne. Siç ka ndodhur në të gjitha rastet kur pas kontakteve me prindrit kemi ndërhyrë në çatet e vajzave denoncuese, përgjigjet janë të shkurtra, të thata dhe pa i dhënë as pak shkak për të menduar për krijimin e një raporti. Madje duke ja kujtuar vazhdimisht se vajza është nën mosh. Por pavarësisht këtyre përgjigjeve, manjaku vijon me insistim të përdor çatin në format më perversa. E gjithë kjo këmbngulje prej pedofilit të sëmur, vetëm për të patur një foto të vajzës minorena. Ndërsa ne duke u hequr si vajza, refuzojmë vazhdimisht, ai dërgoi një kolazh fotos të organit gjenital, duke shoqëruar me komente plot perversitet. Hapi radhës i manjakut nga Prizreni është dërgimi videove dhe fotove me material pornografik. Pavarësisht se vajza nuk ka shfaqur për asnjë moment interes për këtë sektor. Asnjë ndryshim nga manjakët dhe pedofilët e mëparshëm. A
aq sa duket se të gjitha chatet në tema që kemi trajtuar i ka shkruar një dorë vetme. Madje një lloj si të tjerët, ai dërgon pafund foto selfie dhe video teksa masturbohet. Dhe perversitetit nuk ka se si të mos i bashkangjitet gjithmonë, edhe karakteri që kanë prej mashtruesi këta persona. Zakonisht ata hiqen si të pasur me një jetë të qetë dhe pa angazhime familjare. Shumica prej tyre deklarojnë sikur jetojnë në perëndim. Kjo për të dukur më interesante për ballvajsave në chat, që shpeshherë janë në moshë. Nga kjo kategori manjakësh nuk mund të bënte përjashtim edhe mekaniku Elvis, i cili i shkruan vajzës se jeton në Gjermani. Elvis e thot që nuk është gënjeshtar, por edhe ne nuk jemi budallëqë që të shkojmë deri në Frankfurt për t'atakuar. Takuar. Prandaj, pas se kemi marrë të gjitha informacionet, udhëtojmë drejt Prizrenit për ta gjetur në oficinën ku punon. Elvisi? Po. Çfarë mendimi ke ti për manjakët e pedofilët? Nuk kanë gjetur pas më. Por të marr një mendim. Se di po. Ke familje? Po, kam. Sa fëmijë? 2. Vajza? Vajza la dia. Sa vje? Vajza 17, djali 15. Nëse dikush në moshë madhe do t'i shkruante e vajzës tuaj, si do reagoni? Po, inshallah mos mu ndodhë kur që keqë tani. Pra ju si prind nuk do t'a lejonit ku? Po, thash inshallah mos mu ndodhë diçka keqë atin si prindre, si qdo prindre edhe unë që është. Pra do t'i bënit personi që t'i shkruante? Ngo, na në Kosovë kena polici, e më lajmërojmë policinë edhe tani policia letë. Pra do njoftonit policinë? Po, dhe. Elvisi, si prindi një vajze 17 vjeçare, është fare i qartë se çfarë do të bënte në një rast të tillë. Po ju i shkruani vajzave të mitura? Jo. Asnjë? Jo. Je i sigurt që nuk i ke shkruar asnjë vajzë? Jo. Anxhela, se ke shkruar që jeton në Tiranë? Se di se. Mos më gënje, se unë i kam biseda të gjitha. Fotot e tua nude që dërgon? Jo, jo. Mos gënje, se i kam gjitha mesazhet e tua, fotot tua nude që i thua jetoj në Gjermani dhe punoj atje, punoj në aeroport, do vi t'ju takoj. Tani po gënje ju na po ju? Jo, jo. Jo, jo, as ju as unë. As ju as unë, thot mekaniku. Por këtu dikush po gënjen. Dhe sigurisht ata nuk jemi ne. Po nuk ju vjen turp që jeni dhe familjar, keni dhe një vajzë 17 vjeçare? A të vjen turp ndjesh keq tani? Qysh? A ndjesh keq tani? Po dhe. Për veprimin që ke bërë? Po. A ti kërkosh falje? Po dhe. A ju shkruan dhe vajza të tjera ve si që shkruan në asaj në moshë? Jo, jo. Po pse i ke shkruajt? Po, sa po dhe. Nuk është e vështirë për të gjetur. Shiko sa thjesht të gjeta. Ti the jetoj në Gjermani ndërsa unë të gjeta në Prizren. Po dhe. Tani të shkoj dhe unë policisë do bënit dhe ju të gjetin që e për vajzën tuaj që më ta pak më parë. Unë të... Gabim. Gabim nga kush? Nga unë. Pas se ka bërë gjithë kohë, si kur nuk kupton se çfarë i themi, më në fund, a i ka pranuar gjithka. Por gjithmonë ka vazhduar me sjelljen e tij prej gjoja personi të pa informuar. Ajo ju ka thënë që unë jam e vogël, ti e baba i, mos më shkruani më, mos më beznisit dhe ju vazhdoni të këmgunit si kur do bëhesh shoku i saj, do ta mësoni si kryet sekset gjitha me ranë. Po. Se e bën Elvis? Po, kështu kemi shkryt tjesht, adin jo... Si më thua është tjesht ti ke dërguar foto nuda, herë pasera. Pas e ka deklaruar se ka shkruar fare tjesht, dhe ashtu fare tjesht ka dërguar fotot gjenitaleve tek një vajzë në mosh. Mekaniku është kujtuar se po filmohet. A mu shme nara të se pengon e? Të pengon e jo, të pengon e gjërat të tjera. Perversiteti tua, jo kamera. Pse e gjinjeve që e në Gjerman? Po kemi shkryt ashtu adin. Pse e gjinjeve? Pse i te që unë dua nusa, tërko që ti ke dy fëmi? A mu shme... Shiko në sy, jo nuk mund të ndalim atës, më shiko në sy dhe po të pës. Pse? Rëzni, nuk shikoni familjen. Nuk të vjen tur? A mu shme nalë ato? Jo, nuk mund të ndala. Nuk të vjen tur? Po më vjen, po tash. Spa? Von. Kush është von? Unë. Në gjinjeshtrat e tyre, manjakët, nuk kursejnë as familjen. Kur epshi dominon në mendjet e tyre, ata janë gati të mohojnë çdo kënd. Një lloj si në këtë rast. Pse e mohon familjen? Okej, okay, u prit domethënë gabimi jam edhe tash. Po pse e pranon tani? Se pak më parë më thej që nuk është e vërtetë. Po po, na kena shkruajt, por jo kena shkruajt, i ke shkruar ti. Po. Atë ka thënë që jam e vogël. Po. E s'du me folë se më pengon ato. Të pengon? Kus të pengon? Po kus si shkruan të pengon? Nese tash ti. Si nese, mon, si se vjen turp. O ti le tash. Të të le ty duke ju shkruar, duke abuzuar me vajzat. Nuk e kërkuar të qosh në hotel, këtë të le.
Më përë, se ati në të shkruar je shumë i shkathët. Okej, okay, kum ka bu tash. Çfar? Kum ka bu tash. Ke gabuar. Unë jam e sigur që ti sërish do shkruash atë këtë. Jo, vek. Vetëm Anxhelën ke shkruar, nuk ke shkruar me tjera? Jo, jo, jo. Mo pse janë këto pyetje më, kum thon, kum pranu edhe u kry tash. Po bezicesh me pyetjet? Po jo, po një këto pyetje, njëjta janë apo? Mërzita? Jo, jo. Elvisi duket i lodhur nga pyetjet tona. Ai vazhdimisht pranon që ka komunikuar me vajzën në moshë, por ashtu thjesht sa për bisedë. Prandaj, ndoshta ka nevojë që t'ia freskojmë pak sa memorien. Çfarë është kjo këtu? Të pëlqen? Ndërkohë që do t'ia me vogël. Ha? Nëse ta shoh. Pëlqen. Nale mikrofonin, hajde ik. Ta ndalun mikrofonin ti do dalësh me fytyrë për të së parë të gjithë dhe të shikojnë se çfarë perversia, çfarë manjaku je, duke bërë veprime të tilla. Në rregull, kry, hajtë. Kus u kry? Se shkryra akoma, kus u kry? A të shkojmë bashkë atje të këbën t'i punë, se të regojmë dhe kolegëve t'i tu, kus jeti? Jo, ve leta. Ke tur nga kolegët? Leta. Nga kus ke tur? Më thuet. Nga vetja, nga familja, apo nga kolegët? Apo nga unë? Se s'më duke është tipi turpësëm, e kupta? Mama, për folë, se ka marrë nga Tirana për ty, për t'akuar për balë, se ishe shumë hamshor. Më të regojnë cik. Lire besimtare, falë pe zbakta. A mund t'i bëj njëri që beson këtë peprinë? Po i më të rekon kry, do me thane tash. Ku t'i kërkon falje? Qa qikë? Po familje, sëndë. Po fëmive të tu? Ju kërkon falje? Po. Mund të bashosh. Falem deri. Falem deri për çfarë? Po që që më ke pranu. Nuk ka pranoj unë falje. Po, ajo qika ose këta. Mos i shkruaj me të vogla. Natin e mira. Mos i shkruaj me vajzave të vogla. Jo. Yeah. Sot është 8 marsi, dita e gruas dhe nënës. Po për shumë gra, kjo fest, sepse shkëtyrën fest, nuk ka asgjë për të festuar. Sepse ti është grua në Shqipëri, për shumë prej tyre, do të thotë mos kesh në dorë fatin e jetës tënde. Ka akoma gra në Shqipëri, jeta të cilave është kalim nga tutela e babait dhe vëllezërve, tek tutela e burrit në shpinën e tij. Për shumë gra, të jesh grua në Shqipëri do të thotë të heshtësh. Të heshtësh kur të fyen, kur të nëpërkëmbin, kur të nënvlerësojnë, kur të zhvlerësojnë, kur të shajnë, kur të përdhunojnë, kur të rrahin, kudo, në rrugë, në shtëpinë tënde apo në punë. Të jesh grua në Shqipëri do të thotë të jesh e duruar. Të jesh grua në Shqipëri do të thosh të durosh shikimin e atyre që të shohin si objekt, të durosh sharjet e pseudostilizve, të durosh qortimet e kritikëve të gatimit, të mbash përgjegjësi për çdo gjë, për fëmijët, shtëpinë, higjienën, ushqimin, ndërsa partneri në shumicën e rasteve ka vetëm një detyrë, të kujdeset për telekomandën. Për shumë gra të jesh grua në Shqipëri do të thotë të martohesh me dashuri dhe më pas të zbulosh se në fakt dashuria e vërtet e burrit tënd është alkooli, kumari, femrat. Pra thjesht ke edhe një fëmijë tjetër për të rritur, me ndryshimin e vetëm që ky fëmijë nuk do të rritet kurrë. Të jesh grua në Shqipëri në shumë raste është të jetosh mes paradokseve, sepse televizionet dhe ekranet janë të mbushura me vajza të emancipuara, të cilat flasin për trendet më të fundit, dhe ndërkohë këto vajza ndiqen nga vajzat të tjera në shtëpi që nuk dalin dot nga dera e shtëpisë. Shumë nga gratë shqiptare kanë vetëm një mendim në kokë, se si të arrin deri në fund të muajt. Sepse Shqipëria nuk është vendi ideal për të qenë grua, gjithmonë do të kërkojnë të të shohin në dualitet me hijen e burrit, të babait apo të shefit, sepse nuk duan të pranojnë që ti je e zonja e vetes dhe e zonja vet. Barazia grave fillon nga një burr. Një burr që respekton jo vetëm gruan e vet, por të gjitha gratë. Në fakt, barazia grave gjithashtu vjen edhe nga një grua, e cila rrit një djalë dhe më pas një burrë që respekton gratë e tjera. Sigur do prezantoj DJ-në e radhës. DJ! Ato Florin Kusha. Aligata, DJ Aligata. Flor, po. Ne këtu kritikojmë, sepse po. Ky emision fund ditës të tem ka, po, e di që bëjmë gabim,
Pse? Se kjo Shqipëria jone vogët, është një djep inovacioni. Ashtu? Ashtu që herë pas herë duhet të flasim edhe për të mirat që i ndodhin këtij vendi, si për shembull revolucionarizimi, inovacioni në një fush që kishte aq shumë rëndësi. Sektori i heqjes së njerëzve nga puna. E kanë futur ke i Albania dhe këtë? Pas buvaki. Duhet futesh çdo mëngjes ke i Albania për ta marrë vesh, a jem puna si punë, ha? Tani ata që kanë frikë se heqin nga puna për arsye politike ta flenë mendje. Da. Do heqin në sigurt. Jo, jo, heqja nga puna është praktik mesjetare, sepse në Shqipërinë liderit ton euroaziatik, ai që i bëri të dridhen të tëra vendet e fuqishme të botës, thjesht transferohesh diku tjetër dhe. Nuk të heqin nga puna. Por të çoj. Pra, praktikisht kemi kaluar nga një praktik që dikur njihej si internim, po? Sot quhet transferim. Po. Kemi rastin tani konkretisht të një zonje e cila ka punuar gjithë jetën e saj në bibliotekë. Është një nga punonjësit më të vjetra të bibliotekës së Lezhës. Një meshtër mund të quhet. Eksakt, eksakt, është vendosur nga Bashkia e Lezhës që kjo zonjë të transferohet nga aty ku ka kaluar gjithë jetën e saj dhe njihet në bibliotekën e Lezhës në skajin më ekstrem të qarkut të Lezhës në një fshat. Që quhet Ungrej. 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 Piranja jonë Matilda e ka zbërthyr rastin e Lezhës deri në fund. Më është thënë që të jap dorëheqjen me arsyen sepse ju nuk keni punuar për ne, nuk keni votuar për ne. Është totalisht sulm politik, gjitha argumentet e tyre ligjore që japin nuk qëndrojnë. Për të fituar e aq më shumë për të mbajtur një vend pune në Shqipëri, duhet të jesh patjetër antar i një partie politike. Ndërsa për ta humbur atë, mjafton të ngrish zërin për çështje që cënojnë interesat e partisë në pushtet. Punoj prej 24 vitesh në bibliotekën e qytetit të Lezhës si specialiste bibliotekë. Direkt pas zgjedhjeve të 14 majt, jam thirrur nga drejtori i kulturës në bashkinë e Lezhës, Renaldo Gjanaj, dhe më është thënë që të jap dorëheqjen me arsyen sepse ju nuk keni punuar për ne, nuk keni votuar për ne. Pas një publikimi që vajza ime bëri në media dhe në rrjetet sociale, është përgjigjur kryetari i bashkisë dhe ka mohuar që të ketë ndodhur kjo. Renaldo Gjanaj ka ardhur nesërmen dhe më ka thënë të kërkoj ndjes, ishte një keqkuptim, ty nuk të lëviz një ri nga puna dhe u përull në një formë sa kisha keqardhje për atë person. Do të kishim të bënim me një rast që është mbyllur me fund të lumtur, por për fat të keq, historia e kësaj zonje sa po ka nisur. Pas disa muesh heshtje, ndodhi që kisha një rast vdekje. U largova nga puna dhe të nesërmen më erdhi një vërejtje nga Bashkia e Lezhës, ndërkohë që unë isha larguar me leje. Mora në telefon drejtoreshën e burimeve njerëzore, më tha, përgjegjësi institucionit tuaj nuk na ka thënë që ju kanë dhënë leje. Vërejtjen e kundërshtova dhe pas dy ditësh erdhi një shkresë nga bashkia që vërejtja u anullua. Kjo që ndodhi ishte një tjetër sinjal i qartë i masave arbitrare ndaj zonjës, por mos mendoni se ishte i fundit. Në gjithë këto vite, unë jam vlerësuar maksimalisht nga institucioni përgjegjës i bibliotekës. Në dhjetor të vitit 2023, si çdo fund viti, na erdhi vlerësimi dhe ne e firmosëm. Për stafin tim kanë bërë vlerësimet e mia, kanë qenë shumë mirë. Pas vitit ri, e kishin thirrur përgjegjësin e bibliotekës në bashki dhe i kishin thënë që të gjitha vlerësimet duhet i kthesh mbrapsht. Nuk e kuptoj çfarë ndodhi, nga shumë mirë u kthyen të gjitha në mirë. Dhe këtë ju a tha vetë përgjegjësi? Na e tha vetë dhe na i dha dorë. Vlerësimin e parë të dhënë nga përgjegjësi, Lula e ka ruajtur, pavarësisht se tashmë ai mund të konsiderohet i pavlefshëm. Okej, ndoshta niveli i vlerësimit të performancës së punonjësve nga drejtuesit është ndryshuar, por ajo që na çudit është pse bashkia e ka bërë këtë ndërhyrje. Për këtë nuk do të marrim asnjëherë përgjigje, ndërkohë që ndaj lules sulmet rinisën sërish, kësaj radhe për shkak të aktivitetit politik të vajzës së saj, e cila prej disa javësh po përplaset me autoritetet vendore duke kundërshtuar marrëveshjen e qeverisë për sjelljen e emigrantëve në Shenjin të Lezhës. Pas kësaj, mami timi është komuniku vendimi për heqjen nga puna. Më kërkua në bashki një takim, aty mu komunikua se unë do transferohesha në njësin më të largët të Lezhës në fshatin Ungrej. Kjo ishte një absurditet, me thënë drejtën u shokova kur ma thanë këtë, ndërkohë që unë jam specializuar për bibliotekonomi, punoj prej vitesh këtu në bibliotekën e qytetit dhe banoj në qytetin e Lezhës dhe të më dërgojnë aq larg mua dhe çfarë
duhet të bëjmë atje. Nuk ka bibliotekë në atë njësi. Unë atë fund bëj këtu. Pra, mjeshtrat e bashkisë Lezhë kanë menduar një strategji gjeniale për të mos u akuzuar për heqjen e kësaj zonje nga puna. Ata e kanë transferuar specialistën e bibliotekës me eksperiencë 24 vjeçare në një fshat thuajse të izoluar në skajin lindor të bashkisë Lezhë. Në Ungrej është një orë larg nga qyteti i Lezhës. Transport publik nuk ka, unë po të shkoj me makinën time atje, mua as rroga nuk më mjafton për naftë. Kjo është diskriminuese në fakt, se më dërgojnë mua një specialist se biblioteke. Forma më e thjesht për t'i thënë dikujt, kërko një punë tjetër. E theksojmë pas 24 viteve eksperiencë dhe formimin profesional. Nëse do të citojmë fjalet e nënkryetares në mbledhjen që ishte mbajtur për transferimin e kësaj zonje, thuhet: "Kam relacion të drejtorit të kulturës që ka ulje të numrit të lexuesve dhe aktiviteteve të bibliotekës." Për vitin 2023 është vërtet që krahasuar me vitet e tjera, numri i lexuesve në gjithë bibliotekën ka rënë, por kjo është për efekt sepse ne kemi qenë në rikonstruksion dhe nga shtatori është pezulluar shërbimi dhe ne kemi sistemuar librat në bibliotekë dhe kjo nuk është për fajin tim. Ne bëm transportin e fondit librit edhe të pajisjeve dhe ra numri i antarësimeve. Pavarësisht se ka rënë në total numri i lexuesve, un kam numrin më të madh në gjithë biblioteken. Pra, edhe shifrat flasin në favor të specialistes, dhe kjo faktohet fare let duke bërë një krahasim të numrit të kartelave që ka çdo sall për vitin 2023. Për 2023-shin, numri i kartelave ka arritur në 258, vetëm për sallën e fëmijëve. Hajde mund ta vërtetojmë tek sallat e tjera numrin e kartelave për vitin 2023. Tek salla ndodh gjetja. Numri i kartelave për vitin 2023 ka qenë 190. 101. 101. Okej, okay. Për 2023 pra? 69 numri kartelave tek salla Gjuvët Huja. Ka shka vitin... për 2023-në? Po. Këtu nuk ka vend për shkurtim në fakt. Këtu ka vend për shtesë punonjësish, sepse ne kemi arkivin që nuk ka punonjës. Është edhe një kërkesë që kemi bërë nga biblioteka për shtesë punonjësish. Unë kam bërë kërkesën pranë drejtorisë time. Kam kërkuar punonjës shtesë. Okay, pse u hoq zonja Lule ku ka rënë dhe tani e ka bashkia Lezhë atë kompetencë. Sa dha fëmijë kur jetë përgjigjës, ka më specialist duke qenë se zonja Lula do hiqet? Si do funksionojë, domethënë kush do e mbuloj? Tre punonjës do mbeten nga katër që ne do bëjmë organizimin brenda stafit, brenda punës, nëse bashkia bën shkurtimin e një punonjës. Me duar të lidhura, përgjithësi i bibliotekës pret vetëm që kjo situatë zgjidhet, por pa harruar të sqaroj një herë mirë që ka qenë kundër largimit të specialistes. Unë personalisht nuk jam që asë një punojnës të gjithë me punë. Sa e drejtë është kjo që po e heqë? Me të tani, sa e drejtë dhe pa e drejtë, kompetencën e ka bashkia Lezhë. Ta keni të vështirë, tani që shqitur nëmë ledzuese, nga 4 që ishin me 3 punojnës ta e zauroni të gjithë? Do e mullëm me punojnës e dhe. Do ishë më kishin 4? Për mua, dhe do mirë po tjena dhe 5, sepse unë e kam bërë kërkesën t'i e kënë dorë. Dhe... Duhet të thiqë zonja Lula, ndërkohë që ka vetërsim më të madhe këtu, ka dhe kualifikimin njësë të lutem, të lutem, tani shkurtime, tani strukturën, të lutem, strukturën e institucionave, pra të punonjësve, e ka bashkia Lezhë dhe ne jemi në varësit bashkisë Lezhë. Ky është autoriteti që mund të ketë një drejtues institucioni në vend. Asnjë fuqi për të kundërshtuar një vendim të padrejtë dhe të qëllimshëm ndaj punonjësve së tij më të vjetër. Qofse ata kanë menduar që mund të shkurtohet, unë jam e fundit që mund të hiq nga biblioteka. E para punës nuk mund të mbyllet një sallë fëmijësh. Jam investuar në vite për të qenë këtu. Unë jam më vjetra me vite pune këtu në bibliotekë. Refuzova të firmos përsa ko bëhet gjithçka me tendencë dhe me keqdashje. Zotë Gjani, përshëndetje si jeni. Përshëndetje. Unë jam Matilda, jam gazetare nga emisioni Piranja. Kam ardhur të pyes në emër të zonjës Lula Leshi, të cilën e keni shkurtuar nga puna në dhjetor të vitit 2023, ndërkohë që ka pas vetërsinë më të madhe, kualifikimin një lloj si punonjëse të tjera të bibliotekës. Shiko, është marr vendimi për arsye se ka shkurtuar një pozicion pune në organik. Po si është mundur? Ka pas rënje sektori bibliotekës. Salla e fëmijëve ka pasur shumë kartela, si ka mundësi kjo? Mos vallë ka të bëjë me aktivizmin politik të vajzës së saj dhe keni gjetë një si gjom me aktivizmin politik drejtonu bashkisë ju kthejmë përgjigje. Duhet bani një përgjegjësi. Mbajmë përgjegjësi. Kjo është shumë e padrejtë. Ma vjen keni konfirmuar zonjës që thoni që do të heqim nga puna sepse nuk keni punuar. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Domethënë nuk është e vërtetë. Çfarë posti mbani ju? Un postin e mbaj. Kishni pa të drejtë. Kishni pa të drejtë punojnë. Kudo shikojmë punën. Se ishni pa të drejtë. Nuk i heqim pa të drejtë punojnë. Drejtori i bibliotekës ka bërë kërkesë për shtim stafi, ju ishte zonja. Sepse pikërisht zonja kur ka pasur rënje. Shikoj,
drejtoriu pikërisht zonja e pikërisht nuk është kok këtu pikërisht. Ka kërkesën zyrtare të drejtorit, prandaj pikërisht. Po shikoje drejtori me shkrim edhe do marrë përgjigje. Po zonja, ai shkon te zyra, edhe marrim disa dokumenta që ta faktojmë të gjithë këtë që ju po thoni, sepse kështu me fjalë që besoj. Po marrni përgjigje me shkrim. Nuk kam unë, s'kam unë të shik të kam plane tjera. Jeta të pyetit janë ato që të bëjnë kërkesë. O zonja, dashur, ardhmë shkrim. Të kthemi një përgjigje tani para kamerës. Po si unë ta kthej përgjigjen? Dhe ju keni mikrofon, e kujtoni se bani me mikrofon. Runi edhe pak. Selcin e punës. Jo. Nuk heku asnjë nga puna. E keni hecur pra? Jo, më shoh që ka pas shkurtim. Çoje me shkrim të që s'kam kam bledhë këtu. Qetësoni, qetësoni. Po jo më qetësoni, më se nuk jam. O vajz. Lutem shumë. Faleminderit, un kam bledhje. Keni bledhje këtu te kjo zyra? Po. Mirë, okay, gjithë mirë. Presoj ta vëri më mirë punën tuaj. Faleminderit, e bëj mirë. Shpresoj. Edhe pse na solli rrotull në të gjithë territorin e bashkisë, drejtori nuk dha asnjë sqarim për këtë vendim arbitrar. Ndoshta kryetari Pierin Dreu mund të tregohet më i arsyeshëm. Të paktën kështu shpresojmë, nisur nga profili i tij i lartë profesional. Zotin Dreu, unë jam Matilda, jam gazetare nga emisioni Piranjat. Doja t'ju pyesja, sa e drejtë është të ishni nga puna një specialiste biblioteke me eksperiencë 24 vjeçare dhe të mendoni ta çoni në Ungri? Bën kërkesë me shkrim poshtë. Jam kurioze se si u ka lindur kjo ide. Ungreja është të mërna e territorit të bashkisë. Keni qenë ndonjëherë? Ungreja është po aq e respektuar. Mund shkon, jo mund shkon atje? Po sigurisht unë shkoj shpesh. Po absurde është se përgjithsi ka bërë kërkesë për staf këtu në qendër. Do t'i ndrejë pse pikërisht zonja Lula? Zoti Dreu, mos vështyni, keni qytetarin të përgjigjeni. Zoti kryetar, është më e drejtë pranoni që kjo është jakmarrje ndaj vajzës së saj, se sa largoheni në këtë mënyrë. Keni qytetarin të përgjigjeni. Zoti Dreu. Ja, Zoti Dreu pra, largohet me makinë dhe nuk jep një përgjigje. E gjitha kjo është vetëm për shkak të aktivizimit të vajzës në politikë. Për këtë 100%. Urdhro. Urdhro. Po prandaj po zbraset Shqipëria pra, se gjithë njerëzit e aft i çoni nga internim në transferim. Tjetri mbaron për inxhinier, është me të gjitha 10 excellent, i thonë, jo, do punosh call center ti, sepse atë ka nevojë sektorin. Po, sepse vendin tënd që takon ty ja kemi dhënë atyre që na votojnë neve. Ose tjetra është specialiste në bibliotek, jo, do të çojmë aty në fshat. I aty ku s'ka as bibliotekë këtu në fshati. Po mirë, ama në fshat ka edhe pyje, ka edhe pemë. Po. Unë mendoj që bashkia Lezhë ka menduar më gjerë këtë situatë. Po, pra, nuk ishte shumë ngushtë si në. Jo, ne shohim shumë ngushtë. Shumë. Ne shohim më gjerë dhe pozitivisht. Unë mendoj që në këtë situatë ku njerëzit po emigrojnë, po ikin, po largohen nga Shqipëria, ata kanë menduar që të shtojnë popullsinë e fshatrave. Po. Ma e njerëz nga Lezhë? Fap! I degdisin atje në fshat. Vjetë për ministrin bëtë takimin, thot që ka plotë fshati. I gënë a i që e prapa të ku ishin. Dhe vetëm që lëmë është kënë zonja specialiste në bibliotekës. Orvir Halli im është mirë shkoj atje, mirë i bëri i preu dhe drurët i bëri fletë, mirë i bëri fletët librat, po kush do i ledzoj atje? Ajo vetë i ledzoj, se duhe rifreskuar e pasere. Kjo është mentaliteti i qeverisë tonë, në më thëmë. Ai që është i ditur ta bëjmë të paditur që të filloj prapë të bëhet i ditur. Ta harxoj jetën, ta çoj jetën dëm. Zoti më. U them ndrojm zhanër. Ndrojm zhanër. Dhe tani do të ndalemi në një histori fantazie. Oh. Një histori magjike. Një histori nga ato që nuk e di, nga ato që do pagoja të gjithë rrogën për ta parë. Por keni fat se bileta kushton vetëm 50.000 lekë të vjetra. E që janë 50.000 lekë të vjetra për një patronazhist? A ishte një herë në një mbretëri, jo dhe ashtë të largët, e quajtur Patos, një magjistar. Fjallë të magjistarit pajtonin qifte, duart e ti lilin shtatë zanë, gratë që nuk gjelin dot, shikimi ti... Shikimi jo, po hishte syrin e keq, hishte syrin e keq për shtatë jetët në vijim. Madje sa shkoj atje e thonte, blejmë sytë keq të përdorur, e përdorur për gëzimi familjarë. Ky magjistar, mbi të gjitha, nuk ishte as paragjykim për besimet. Po, ishte kështu. I pranonte të gjitha besimet, rrinte aq mirë në tonë, aq mirë në të gjitha ujrat e besimeve. Po, se ishte zemër gjërë. Po, se i përdorte të gjitha pikërisht për të zgjidhur këto halle. Gjithsesi, Jona, piranja jon, ka bërë një vizit pikërish në mbretërin e Patosit dhe në strofën e këti magjistari, këti personajë, ka që interesantë. E shojmë, se është për të humbur kjo. 50.000 lek bileta, imagino, sa bëjnë kokoshkat për këtë film. Ore, për ne që e shojmë, për në bileta, për ne shojmë falës. Ne kemi falës.
U si shtate. Mosha. 32. Ju ka nështru ndonjëherë? Keni dyshuar se syri i keq ju ka prekur apo ndoshta ju kanë bërë magji? Mos mendoni se nuk ka një zgjidhje. Gjithmonë, dikush me fuqi të mbinatyrshme që lufton kundër së keqes, do të mendojë për ju. Dhe nuk ka nevojë të shkoni shumë larg në vende ku shënojësit e magjive në majamalesh, me zgrykave dhe shkrepave, por plasen me fuqi të errta të kësaj toke, një lloj si superheroit e Marvel Comics. Jo, sepse superheroin ton e kemi fare pranë. Në patos. Jam i sjellur. Se ju gjetëm. Vini në kalamele. Ta keni suar. Un kam një hall. Un dua të më kat. Dhe fotografi. Tulem. Gjyen se u shua. U ti shtate e këto. Që nga takimi i parë me heroin ton që quhet Sokrat, vërejmë se fama e tij është përtej të imagjinueshmes. Me qindra foto, objekte personale, veshje të ndryshme, fëmijësh dhe të rriturish, janë varur në të katër muret e një dhome apartamenti, brenda së cilës ai përplaset çdo ditë me shtriga, magjistrica dhe kukull. Përtej kësaj, brenda dhomës ai ka krijuar një kult të ri, ku krahas Jezu Krishtit qëndroni Mamaliu, e krati dhe babamondi i bektashinve. Nuk mund të mungojnë dhe kryqet ortodokse së bashku me të spiet muslimane, ashtu si edhe librat e shenjtë, Bibla dhe Kurani. Edhe Meka, vendi i shenjtë i mbi 1.8 miliard personave në botë, zë një vend të dukshëm në altarin e Sokratit ton. Po për budistët, do të ketë vend? Pa tjetër, statuja rrumbullakosur e Budës shkëlqen në këtë jeshull paqe dhe harmonie globale. Por mbi gjithë këta, qëndrojnë simbolet tona kombëtare. Sepse, për Sokratin e Patosit, feja e shqiptarit është. Beteja të një pasnjëshme duket se kanë dobësuar fizikisht shërojnë sin ton mjekërbardh, por ai një lloj si Gandalfi i mbretit të Unazave, ringrihet gjithnjë e më i fort. Dhe ne, pikërisht nga kjo forcë e mbinatyrshme, duam të përfitojmë, në mënyrë që të na heqë çdo lloj magjie që ka prekur redaksin. Për këtë kemi dërguar atje një nga vajzat tona, e cila ka një dashuri të veçantë për Nikolaos Arvanititis, ashtu siç njihet në emrin e artit, Nikos Vertis. Zotëria ka debate shumë të mëdha, edhe janë bërë 1-2 diskutime thot, pamën e shtetit thot, edhe asnjë përgjigje thot, a? Tre meshku janë të shtëpia? Tre, bashkë me teatrin. Zotëria ka marrë në 1-2 në tre shtete? Kush mendon se Sokrati ia futi kot nuk ka kuptuar asgjë. Sepse, a i ka qulluar në shenjë. Nikos Vertis ka origjinë shqiptare, ka lindur në Hollandë dhe jeton në Greqi, fiks tre shtete si që ta shërojnë synë, dhe pavarësisht se vajza e kundërshton, a i është i bindur në atë që ka parë. Në dy ka qenë në fakt, po... Kjo thot tre. Pazi ka gjetur jetën prej kozmopolitit të Vertis, Sokrati ka kaluar në një tjetër argument. Në dy shtete po më delë si ka bëgë dokumentat. Nuk e di. Mbase ka edhe letrat shqiptare dhe dalin dy shtete. Jo. Dhe këtu, pa mirë si ka qënë tepër i sakt, sepse Vertis nuk ka letra shqiptare. Më pas, saktësia habiç me ti vion edhe në vendbanimin e Vertis, për të cilën, vajza thotë se është nga Tirana. Vendbanimi? Në Tiran. Për kjo s'esht në Tirana? Linde rritu në Tiran, më thotë. Po po të e më, kjo këshu po më e më. Se s'më the ti, si zotëria ka probleme me shtetë. Mu të anë i si tem ty. Prandaj kam ardhur që të më zgjidhësh hallin. Po halli të zgjidhë ty, po ja foto duhet të kem. Ju ka bashkëtuar edhe me një person tjetër? Po jam me këtë që të dhash në foto. Për të siguruar dhe për të qenë në rregull me vajzën dhe me zotin, pamirësi bë një verifikim të fundit. Tu janë 11 lekë. Po. Po dole 9 copë kështu. Po. Zotëria është dem babadem në Tirana. Po ti shtate. Urdo, dhëse, ti nuk dali. Pas i ka zbuluar të gjitha të vërtetat e Nikos, aje ka kaluar skenarin tek vajza dhe familja e saj. Pa me në shpizë, do t'i ishit veti tek? Po t'i ishte gjyshi dhe gjyshja... Ja, sa fëmi ka edhe poshtë në halë. S'më ka thëndë në gjithë t'il. Oke, okay, pyta. E di për një djallë... E di për ja. Për një po, po për gjithë një ritme. Unë kodë nuk kodë gasë me ka shumë. Deklarata e shërojnë si se mami ka hedhur dy fëmi e befason bashkëpunëtorën tonë, tek e cila lindin dyshimet e para se prindrit e saj nuk janë ata që duken. Pavarësisht kësaj goditje të papritur që mori, ajo kërkon ende të di se sa mundësi do të ketë për të bërë bashkë me Nikos Vertis. Por më përpara, duhet që të puth plot 11 herë monedat që Sokrati mban në dorë.
Unë do jetë edhe një, edhe do të ndimojnë sot apo jo. Se egaliteti meshkut e ty kanë kaluat kapë. Të më fatë se të forafshu. Po të këtoj 11 herë. Do të rëdhe bjetë dy bluze, takse edhe një bluze për zotërin, të ndimon vëllaj. Okej, na ndimon vëllaj, por si person dyshuese i mësuar me luftën ndaj djajve, ai ka një teori që shkon për te çdo marrëdhënie njerëzore. Hapse, hapse, që më të jetë dashur edhe me mamën. Me kë mama? Me mamën e tim. Po s'ka mundësi. Pasi ka plasur këtë bombë që ka thyer përfundimisht marrëdhënien e vajzës me vjerrën e saj të ardhshme, Sokrati jep edhe këshillat e fundit bazuar në leximin e 11 monedhave të hedhura. Po më kuptove ma me bluze të zez. Ti ma dhaja ati. I plim një masë e fëllit. Regulohet. E i do nga gjitha gjerët. Bamirësia, bashkimi i çifteve, por në veçanti lufta me djajt e heqja e magjive e syrit të keq, janë betejat te për të vështira që normalisht kanë edhe kosto. Një të qosht një 50.000 lekëshe, edhe për sot... Ti t'i le 50.000 lekë tani? Shumë tha. Por, vajza jon, duket se ka shkuar e pa përgatitur në këtë takim të parë spiritual. Unë i kam lënë gjitha të shpia. Ok. Ti t'i sill të hanë të gjitha. Ok, jej të thash, polas një gjatë. Por para se të largohet, vajza dhe shoqëruesi i saj duhet të bëjnë edhe një sakrificë, që për habin ton, refuzohet nga ky i fundit. Tani do futi këte, nga këtu, dhe në këtu, ta që mi do në këtu e do i kisko. A put me gjithë shpitë të vetën të në, edhe tjerë dhe zërë të nga. Nga më fri këtu? O, vajim, shpitë kam gja. Në jemë në stëmanë dhe. Po fatë në qaj. O, s'po të dhamë më së shpitë. Jemë në qaj. Njëri se këtë punë e jive, po me mësë limonë e mësë putë. Ka lëdojë në majtë, në gjyëtje dhe i latë dhe herë këtë mësë putë se të jive dhimë. Pasi jemi njohur me aktivitetin bamirës dhe këti shërojnë si të njerëzimit, vendosim të atakojmë për herë të dytë. Dhe mos mendoni se do na thot diçka të ndryshme. Për sa ko të jetë fitues ndaj të keqes, Sokrati ynë nga patosi nuk i ndryshon armët e luftës. Qa keni sjellë? Duhet më sjellë, vetëm qa ke sjellë? Vetëm dy foto. Jo foto do si do, por dy nga yjet më të ndritshme të kinematografisë botërore, Ryan Gosling dhe Jennifer Lawrence. Të shohim nëse kësaj radhe bamirësi do të ketë saktësinë për snajperi që pati ndaj Nikos Vertis. E më mbirë. Ermelinda m***. Po si shtate. Po që janë të pista. Vajim, nuk e asë të para, asë e fundi. Hajë. Poti, poti. Oke. Okay. Parla im. Po vemi të shpia në dhomën e kërtia tam? Po. Shame e më zitur, he masere dhime këtu, edhe he masere ke dridhe të këtu. Dhimbje po, po këto të drithuron? He masere rëma. Në fakt, ne kishim shkuar për të bërë bashk dy artistët e njohur, pavarësirë se të dy janë lumturisht të martuar me partnerët për katës. Por, shërojnësi, e kalon më një anë këtë skenar dhe e ka nisur direkt me ekzaminimet mjekësore. Fundja, shëndetim bitë gjitha. Shumë gjaga. Kërkom për të hapu për vetën tene, ku vjen funda shdo jetë të spraci. Po pse kështu? Lidhe, biseda, ke pasur shumë të mira, thot jo, ku vjen puna je në tension jesh masa. Heroi ynë, i mira betejave të fituara, sa po ka nisur të nashgënjej, gjua e ti është e ngjashme me atë të falxoreve që të shohin dorën. E të tu ka nejnë në tre vende? Dy. Tre tota. Këtu, sa kemi kuptuar, se këtë historinë e tre vendeve, Sokrati e ka një refren që e përsërit me çdo hallëgji që i troket në derë, por nuk është i vetmi refren. Ty të parë një diçka, moshë 21, 18, 23. Qarë më kanë bërë? Kanë bërë një diçka, shumë të vështira. Se di. I të në yshtur. Pasi mundzorri të yshtur, shërojnësi njësi me një herë ritualin e ti të çuditshëm të hedhjes së fotove. Do hedhim foton të anë tashi. Këtu. Po që ndoj këtu, ti s'ke asin një gjapur. Oke. Okay. Po të trejrë. E, po të besat. Emin. Ermelinda. Mosha. 32. O, what? Po mi mësa, jo mund të jetë edhe rastësi. Me kjesë e se rastësisht, uroj i dhe vetë. Ka te prashtë, dhe ka pa unë. Ja, rastishtje. Foton e Jennifer, për të cilën Sokrati mendon se është e imja, e hodhen dhe e përplasëm cep o cep të dhomës deri sa më në fund gjetëm një rezultat. Po të dashur ti do jesh masë. Po kë mua? Jemi. Albano.
Jemi. Ma qoku. E kjo është i larguar. Kun vjen? Po, se kështu kom thënë. Për dashurinë e Rajan u siguruam, por tani ka ardhur momenti ta vëmë në provë, duke ja përplasur fotografi në portretin e Jezusit që ndodhet në cep të murit. A jetë edhe një vëmë një, ba? Albano. Zotëria e përdashurinë është masë. Zotërinë e kam vjedhur. E kam vjedhur. Përplasja e fotove ka dhënë rezultatet e para, por për të hequr magjin, kemi ende punë. O gjina e babit gjina është? Nga Kuksi. Ja, këmishku të ishen ka? 4. Gjyshi, 2 gjagjallarët edhe babi im. Nga të poshë gjyshi. Sa po mësova se edhe gjyshja ime, një loj si nëna e Nikos Vertis, pas ka hedhur një fëmi. Të pakton, kështu i delshëroj si ton. Do i dhe në 7 lek, ku adole vetëm 2 lek, nuk u bërë. Emine, miku të me qanë. Albano Ermelinda. Po të bërë bërë puna. Edhe e bëjmë. Po ta mbash, mbas një ore gjysëm, mund të ta tutsh. Temi në mito. Albano. Kus? Ma qoku. E, bravo, kështu të e. Kudo, pandaj ta ora, bjem luze. Edhe, kështu e jetë mund të. Mo në fund, kemi lajmin që me ziprisnim, Ryan Gosling dhe Jennifer Lawrence mund të bëhen çifti më i ri Hollywoodit. Por tani ka ardhur momenti që t'japim fund kësaj estrade të sharlatanit nga patosi që gënjen dhe merr në qafë hallexhint. Sa të detyrojmë? 20 lekë. T'ja marr këtë djalit të dhertë. Unë jam gazetare nga emisioni Piranjat. Kjo në foto këtu kush është që unë ju solla? Po ti do të jam Mona. Të ngjaj unë ty me këtë? Jo. Po pse more sikur është fotoja ime? Po se ka dalë dhe dikur shpejt. A e djalë aty në foto kush është? Është i dashuri? Jo, nuk të thash i dashuri. Mbi cilin kult fetar, mbi cilin fe bazohen juve që u jepni njerëzve kaq shumë shpresë? Si çdo gjë si sjellaj, kush do vjen me mirë sjellje e ndihmoj. Më shpjego pak çfarë nuk e shkruar te kjo foto. Una te kjo foto janë shkruar gjëra për mbasi, për pozicionin e jetës të njerëzit. Nuk e shkojtu i gjaga bollek. Unë di kaj, si duat t'i nëmoj njëzit. Si ndimoni, më shpjego pak që dhe unë t'vi të gjithë problemet e mija, se dhe unë kam problem. Nuk mund e t'jep do të gjithë tani. Më shpjegime. Më vonë po. Unë shdoj gjej i kam dhe punë sakt. A i që ka pasu besim, ka pasu fat edhe mbasi. Fati një njëriu kuptohet e kedja fotografis në ajer dhe të bje? Jo, janë disa gjaga. Mos bëni më mëkate duke mashtruar njërës dhe turp të keni. Për gjithë të gjenë që a kërkoni të bëni. Njëzit mund të kenë vërtet nevoj për shpëtim, zoti Sokrat. Po nuk jeni ju i duri për të shpëtuar. Cilës fej për kisni ju? Mësiman. Ke lexuar Kuranin të një? Shumë e. Çfarë thot Kurani? Nuk mundet flas. Për hedhjen e fallit, për fashikimin. Nuk mundet flas. Faleminderit. Ti mundet më kesh gënjur për emrin. Po si e kam emrin? E këtë nuk mundet ta gjej. Persona që nuk kuptoi, të më fali. Ti kupton të gjë. Okej, të thash. Edhem kaj të fola. Ju si një askush të flisni në emër të Zotit dhe në emër të ardhmes. Uroj dhe shpresoj shumë që ju ta stoponi këtu këtë gjë. Okej. Dojna. E ma. Ju jeni 16 fëmijë. 16 fëmijë? Po. Po jo, mor, zotri, 2. Unë dhe motra. Po, 14 i kam takuar unë, e di unë. Ku i ke takuar? Po. E ti ke lindur në Laç. Në Laç? Po. Jo, unë kam lindur në Durrës. Po ti duke se ke ngjyrë superfosfati. Ma thot ahi mua. Kush ta thot mua? Ai, po mi tregon këto gjëra. Kush ti tregon më? Ai mi tregon këto. Ke një dritë shumë nga lart. Po. Po lëri këto, me që di gjëra dhe me që shek kështu gjëra nga lart, do më tregosh ç'a ndodh me ca personalitete? Ashi. Po, ja do shojmë tani. Jam kurioze. Ja, jep të parë. Do shkojnë në Dubai apo do shkojnë në Burg? Ai jepi ta shojmë. Gati. Jam kurioze. Dubai. Burg. Aha. Edhe në Dubai edhe në Burg. Do të në Burg në Dubai. Okej. Burg. Aha. Dubai. Dubai. Shumë mirë. Dubai që nga mirë. Që nga... Puthi 150 herë. Qa janë ato? Të mëne. E, ato është zhullë, ti puth kam unë ato. Të puthi që në peka që gjithi ti. Hajtë, puthi. Jo, jo, nuk e puthun ato. A, do të gjesh fatim të të mërë? Ja, ti puth nga larë. Puthi. A, shumë. Shive të një. Publicitet. Thank you.
Bravo, bravo. Kam shumë kujtime me të kujtime. Më kujton ato gishtat e zhytur në rër, perëndimi një gotë kokteili, kështu çik zjarr. Po se kishte rër atëre, kishte vend për rër. Po, tani s'ka më rër. Tashi e di nga rruga nga asfalti në det. Tani Flor do të kalojmë në një moment shumë të rëndësishëm. Ku? Sepse do të ndalemi tek sektori i marrëdhënieve me publikun. Pra praktikisht është ai sektori ku ju na shkruani. Ne ju a shkruajmë live. Ja, kthej përgjigje live. Le të shohim çka kanë shkruar Redi Uzo 795. Emision pa lidhje. Tani, po pive Uzo gjithë ditën, po, pa lidhje do të duket. Do të duket në një gjë me lidhje. Kam përshtypjen se Redi është mësuar duke parë këto emisione që lidhen njerëzit. Pastaj kur ndahen vi ke ne. Kështu që ne nuk bëjmë lidhje, ne bëjmë merrim me ndarjen. Ne bëjmë zgjidhjen. Shkojmë tek një tjetër. Po pse mbien mua këto më? Po. Ata fitojnë. Pa bëni, ju ma bëni kastile këtë. Atëre Gëzim Bajrami 7377. Është kodi për Gëzim Bajramin, çon mesazhe nga gjithë bota. Atëre, ky është emision që të qet të palarat në shesh. Po, e vërtet deri këtu. Suksese në emisione të tjera. Ky që thot emision Koti është në një sahan lëpirës i Ramës. Ja, Uzo, i erdhi të gjithë. Me Uzon ky. E kishte me Uzon. Uzo pirës. Mesazhi tjetër. Nga Alma Rapetani 945. Unë nuk e, jo më se thua, jo më se thua. Jo, jo, jo. Jo, mos e thuaj. Jo, do bëhet vazhdimi. Do shta po mediton, është me e ajo. Flamur të Ahusha, e shumë e bukur kjo. Viz në mes, X, W, 4, H, S, Flor, Spiuni. Mirë, tani, pasë dole agenti Veliajt. Po, edhe për Spiun. I paguar nga Rusët. Edhe i paguar nga Rusët. I paguar nga Sorosi. Nuk di dhe më thënë. Edhe po spion? Dhe spion? Shiko, ky flamuri, muli, se kështë të rinë të gjeve në ose flama. Po, ky e ka problemi, po, flama. E ka problemi se ne tregojmë të metat e kësaj shoqërie, problemet dhe pjesët e sëmurura të kësaj shoqërie. Dhe vetëm se ne i tregojmë të gjëra, quhemi spion për të. Spion pra je. Ndoshta flamuri, ti cila kategori je ti flamur se na thuaj si je? Se... Na shkruaj historinë tënde dhe po, të përcaktojmë ne pastaj. Na shkruaj si je se gjem ne ku je, s'ka problem. Shkruajmë tani tek një tjetër koment, Flor. Joanna 1469. Pse mu nuk më duket e vërtet, duket si skenar. Edhe pse mendoj unë nuk e di, në përgjithësi unë besoj që të gjitha këto historitë që ne transmetojmë janë aq të vërteta sa ndonjëherë duken pa besueshme. Po janë aq të vërteta sa që edhe skenarist mirë nuk do i shkruanin dot. Sakt. Por nga që ky vend është vendi paradokseve, vendi i çuditërave, nuk është çudi që të duket çudi edhe diçka që është krejt normale. Një të përditshme. Dhe mesazhi tjetër? Nga atjerd... Po pse mua, po pse mua? Ju, unë kam përshtypjen se ju më bërë një këshu kastile mua, qëtë jashtë. Po, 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 i mbledhë i të lejtë. Që në fund të mbledhë në fund të sezonit. Atere, atjerd leshaj 225, lotët e ledionës, u këthefshin në trëndafila 100 kë. Lumë të goja, djallë. Po, votoje një ju. Në më dhe në që të këthe në trëndafila 100 kë, pra në këshun. 100.000. Trëndafila, do më thënë. Ju votoni, po ju që të dalë, që të qëndroj. Po, se ndryshtoj ta, një javë është votoni këtë donit mbani, një javë është këtë donit nëzirni, dhe lutet mërqë. Kështu që votoni, votoni, votoni. Falem dhej. Flor, tani do të ndalim në një temë shumë serioze, sepse ndarjet në qift asnjëherë nuk janë të leta. Kështu që njërës të ndryshme, pa ti të reagoj në format të ndryshme. Po, por të gjithë ndjekin paka shumë këto 5 faza të ndarjet, si është mohimi, zemërimi, negocimi, depresioni dhe pranimi. Shiko, varet se ka shumë meshkuj, jo burra, meshkuj, të cila këto 5 faza i ndryshojnë. Dhe 5 fazat e këtyre meshkujve dykëmsha janë shantazhi, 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 shantazhi dhe i pesti burgu. Në një bashkëpunim me sektorin e krimit kibernetik të policisë shtetit, piranja jon Kamila jep fund torturës një gruaje që shantazhoi nga ish i dashur i saj në rrjetet sociale.
Një histori dashurie e mbyllur keq, ku personi më i dashur kthehet në armikun më të madh. Përplasje, sherr e ndonjëherë fatkeqësisht edhe dhunë fizike. Ora ma mbyllet. Dhe për secilin nga ish-partnerët, nis një jetë re larg nga kesave negative që sjell fundi një lidhje. Por a ndodh gjithmonë kështu? Para disa vitesh kam njohur një djalë, ai është beqar, unë jam edhe. Jo nën e dy fëmijëve, ky personi që kam njohur 2 muaj vazhdua mirë. Pastaj e pash që nuk ishte idenjë për mua, nuk kishim asnjë gjë të përbashkët, mendova se të shkëputeshe, nuk më linte. Më kërcenonte nëse nuk vazhdon me mua do të vesh gjithë jetën me të zeza, më kërcenonte për fëmijët, madje aty në fshat më doli edhe një 2-3 herë në rrugë kur shkoja për në punë. Kjo zonjë që porofen traumën nga ish i dashur i saj, tregon detaje rëngjethëse për personin që kishte në krah, Denis Gjata. Iku në Gjermani, hapi Facebook, me emrin tim, me foto time. Në fillim kishte vënë në foto normale. Fotot që kishte edhe time, i hidhte në për Messenger. Ju i kishte dërguar burit të si me motre, ju dërgonte të gjithë njerëzve tim. Në për foto time shkruante, kjo është një sekës, kjo është një këshu, du më thënë gjëra nga më të ndryshme. Gjatë kohës që mua më shantazhonte, ishte në Gjermani. Ma di më thështë e unisa, dovi të të vras, dovi në një moment u tremba. A nuk kishalin ti, kishalin e fëmive. Të ketë babi Facebookun edhe ti ti vej në foto të këtila, të shikoj vajzën e ti. Ti shkruaj djalit në Facebook, djali minoren, në kopili mami. Vajzët ti dërgoj foto të ti me vajzës, vajza nuk guxonte të fliste me kamer, me një kushurirat të ti me, apo sepse i të i të dërgoni foto. Kam punuar në dy lokale, ju kishte dërguar foto. Pra, si pas zonjës, a i ka kërkuar jo vetëm ta denigroj publikisht, në përmjet rrjeteve sociale, por me ligësin më të madhe, e ka prekur aty ku dhe më shumë. Tek buka e gojës, duke dërguar fotot intime, pronarve që guxonin ta punsonin. Ma di ku kam punuar në lokalin e parë, ti kishte dërguar foto ati pronarit lokalit, i kishte thënë që përsere nga puna. Edhe në një lokal tjetër ku punoja si banakire, edhe ati i kishte dërguar foto dhe i kishte thënë të një të gjera. Pak nga pakujdesia e pak nga distanca fizike, zonja i ka nisur të dashurit në mënyrë konstante foto intime. Më pas, ai në dashakejsi ka krijuar një album të cilin e shfrytëzonte jo vetëm për ta shantazhuar, por edhe për ta detyruar të linte çdo punë që ajo niste. Në momentin që unë isha në atë fshat, ju dërgonte njerëzve aty foto. Në momentin që unë ika, i la njerëzit aty, ju dërgonte në vendin ku unë vajta të tjetoja. E kam denancuar polici në qytetin ku unë jetoj, aty e kanë thirrur. Në një moment unë mendova ta tërhiqja denancimin, sepse më premtovi që nuk do i hajiste më fort. Dua që ta takoj dhe t'i them përballë një herë e mirë që të më lërë rehat mua, të shofi jetën time dhe ai të shofi jetën e tij. Pasi kemi marrë gatishmërinë e gruas së re, së bashku me të lëm takim në Korçë, në pritje të ishit për ndjekës, i cili prej 2 vitesh ishte kthyer në makinën e saj më të madh. Gruaja duket e tensionuar dhe ndoshta pak e trembur nga kjo përballje. Pasi përndjekësi na ka lënë në pritje për më shumë se 2 orë, ai i kërkon ish të dashurës që të takojnë në bilisht, ndoshta me synimin për ta rikthyer edhe një herë raportin intim me të. Dhe ne nisemi më një herë me shpresën se kësaj radhe do ta kemi përballë. Kuptohet, në fillim nuk durhym, por e lëm të shijoj momentin. Si e lëzë? Më ka në Korçë dhe herë të gjërë këta. Të fashë, ajde në... Ku të vinja? Në Korçë, më shumë. Më se, ku së mund të vinja ashtu me ty, me të ratëve që më kërë. Që të vëjmë atje ku e dënë ti i vendi, dhe të më sjarash për Facebooku. Që më afe, për qëfar i tërgo një 5 një minore në jetë. Për qëfar i shkrua je kopili mami, për qëfar mi ke bërë të këto gjëra, ti kife ditë shkua, vije së qarojnë e mua, që punë keme 2 minore në, telefonin e keme vete që janë fotot, e i sigur. Po jo bërë qëtër. Që janë fotot. Qa bërë zja. Me që fësë të takoj sa do të apër shpre Facebookon. Për qëfar, të sigurat të fotot të dalin, sa të foto vetëm ti i ke. Ja ke dërguar punati, ku punonja unë që i ke dërguar foto, si nërsekë. Për Allah vetërën. Për qëfar? Për debate. Për qëfar? Ti kam dërguar gjë. Ma dhe p***e po vizë të gjë. Po bre që kur bërë debate. Për qëfar? Për qëfar i ke bërë gjithë të gjërë ati? Ti unë të pojë të besim. Po qëra si ka të me kërë ta unë? Unë duan që sot këj ma vetë marë punë. Se të zdoroj do të më këshu. Prit të mos një të këshu mua. Prit të vata vata. Se nuk do i kene vrat. O Denis mos më bëj kinezin. Ta një se ti e di shumë mirë që ato fot
mamit, babit, ti. Të rata veta ju, ju shkrua një, që ari bënje këta? Pa se do bërë, të duke të vetja. Të se kam ponë në? Erdhe më të kërkove të takoj. Do të flasim një të tjaroj, të tjene stiku. Ku të kam prej kurun këtë? Ke shkatëruar nga pana psikologjike fëmijë. Sepse nuk mund t'i shkruash një fëmijë kopili mamit, apo t'ja dërgosh ato foto. Kjo gjë është e vërtet duash. Asi kam dërguar t'ja. Po mirë pse më han? Se mohoj, unë po t'pen. Pasi i kemi lënë për disa minuta në një bisedë të tensionuar, ku vajza i kërkon llogari, ndërsa ai ka një hall krejt tjetër, vendosim të përballemi me përndjeksin. Sikur e vërteta të dalë. Po lëm dalë. Je i sigurt? Po jam. Përpër shkove. Përse më ndojështë të fshesh gjëra? Po jo, vë më fshesh asgjë. Po Denis ti fshesh gjëra. Qa fshesh, qa nuk fshesh? Asnjë gjëra. Kamila Xhaka, gazetare e emisionit Piranjat. Si kalove Denis Gjata? Mos më merr ti ora. Si hapa Dresa Falco një zonja, një nëne me dy fëmijë të veje. Mund ta ditë lutem? Do pak atë djali. Për çfarë arsye kërcënon dhe shantazhon? Pun ke ti me këtë grua? As kërcënoj, as bëj. Ajo. Ajo më ka kërcënuar. Po i kam me unë. Po. Pse keni hapur adresa me foto nudo? Pse keni përfituar nga besimi i saj? Kto që po bën janë shumë të tepërta. Të do vritet njerëz. Kush do vritet po kërcënon? Do vritet, jo, jo. Jo, ajo më ka kërcënuar. Si të ka kërcënuar një grua? Çfarë të ka hapur adresa? Jo, jo, më kanë marrë të tjerë nga burgu i Greqisë dhe nga. Jo, i kam. Jo, i kam. Kam qenë në Gjermani. Kjo është një grua e vetme që porrit dy fëmijë. Po shumë mirë. Keni patur një marrëdhënie që ka zgjata nuk ka zgjat 2 muaj. Po shumë mirë. Dhe ti për 2 vite e ke përndjekur. Jo, jo, asë kam përndjekur fare. E ke kërcënuar, është hequr nga puna për fajin tënd. Jo, jo. Për çfarë arsye i ke bërë këto vepra? Jo, më ka kërcënuar edhe unë sa kam kërcënuar. Penalisht. Unë i di, ajo i di. Ajo i di të gjitha për derisa ka ardhur këtu dhe kërkon ndihmën tonë. Ti shumë mirë, juve zgjidhani. Zgjidhja e vetme është të çojmë polici. Po shumë mirë, në polici të më shumë. Se një person që shantazhon një grua, po, një nën që porrit e vet me dy fëmijë, e ti gjeneron publikisht, i denigron figurën e saj, duam të vënd të drejtë në vënd. Po nuk vjet e drejta kështu bre, këta e mbudha dhaqe. Si vendose, duke vrar njerëzit si shtatë ju? Ja ku e ke policinë dhe fol me policinë. A të vjen tur për veprimet që ke bërë kaj? Jo, bra, s'më vjen tur fare. Jo, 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 jo. Nuk i kam hapur asnjë gjë. S'ke hap ti adresën? Ajo që më ka kërcënuar. Mesazhet që na ka treguar ajo, që ti ke pranuar që je Denis Gjata. I ke thënë hajde një natë tek unë. I ke thënë hajde një natë ta lëmë kaq. Ç'është ky shantazh? Për po vriten burra. Jo, nuk të po i ke bre, ti nuk e ke idenë çfarë po bën. Mua të më vitur me. Shkon një nëne me dy. Ti vitur pasaj. Ti mor ti bë shantazh ta kërcënosh. Po kush është ajo të më kërcënoj mua? Ç'a kërcënimi të ka bërë ajo ty? Pse se ke denoncuar? Përderisa ajo të pas ka kërcënuar ty, që ke ndier ti gjithë ky djalë kërcënuar nga një femër me dy fëmijë. Ore ik të përfituar nga kërcënimet. Vetëm. Vazhdoni të vini komisariat. Po, po, po. Personat si ti meritojnë vetëm burgun, asgjë tjetër. Personat që nuk ndjejnë as pikën e fajt për veprimet që ka bërë. Unë nuk e di sinqerisht se çfarë lloj fëmrie mund të ketë pasur ky person, që është kaq i lig dhe që ka këtë lloj ligësie brenda vetes tij. Nuk e di, nuk arrit ta shpjegoj. Tash më tepër me një person që të ka dhënë aq shumë nga vetja e vetë, se për më tepër kur një grua lidhet me një mashkull, patjetër në gratë shqiptare dim të jemi shumë zemërgjëra. Por, më thuaj Flor, se po e mendoja, ne kemi shumë festa në Shqipëri. Për dit. Kemi, po, për ditë. Do të thonë një herë në 5 ditë ose një herë në javë kemi një festë. Po, kemi festën e gruas për shembull. Po. Kemi festën e mësuesit, kemi festën e fëmijëve. Këtë kemi 2 herë në vit dojna. Si 2 herë në vit? Një herë për 1 qershor, një herë për Halloween. Ah, po, eksakt, eksakt. Kemi ditën e punëtorëve, po, kemi ditën e dëshmorëve, po, kemi ditën e rrenave. Po, si ka mundësi që s'kemi është ditën e mashtrusave, se vëndi është për mashtrusave, ditën e hajdutve, që i kemi qeveri, se është për hajduta. Ha? Ditën e kafshve, për shumë ditën e tigrave, ditën e oktapotve. Pa, me ndonë që është vërtet me nevojshme? Tari po, këto e kanë festën gjdo ditë, ti bëjmë edhe po, një ditë i ndërojmë. Të dalim të festojmë atë ditë, ti vusim gjithë rup, lop, ec! Po të bëjnë është të duan me jetën e tyre të fund kemi në vëta. Po të bëjnë jetën e tyre, jo me jetën të Kjo që keqa, kemi arruar një festën? Kemi arruar. Kemi arruar një pjesë të shoqërisë e cila është shumë është vlerësuar, pensionistët, të moshuarit. Po mira, ata e kanë festën. Kur e kanë festën? E kanë çdo dhjetor që u jep kryeministit 50.000 lekëshin, që ti prishin mundi ose herë në 2 vjet, që jep atë shpërblimi për votimet. Ajde, ajde. Gjithsesi pensionistët, siç e thash dhe pak më parë, janë ata që janë më të zhvlerësuarit në këtë shoqërinë tonë, që përballen çdo ditë me abuzime dhe me njerëz të cilët përfitojnë nga ata. Piranja jonë më e re, Lori sjell historinë e një pensioniste nga Vlora, e cila
përballet me një ndërtues i cili i ka 2400 euro borx. Për disa njerëz 2400 euro mund të jetë thjesht një dhuratë për 8 mars, e ndërsa fatkeqësisht për disa të tjerë mund të jenë 248 marse të mbledhur bashkë. Unë dua lekët e mia, që më ka Kamberi, që ka firmosur. Unë kam borxhe, unë jam e mbytur dërë në fytë. Kjo zonjë, quhet Lonora, është nga qyteti Vlorës dhe po kërkon një borxh të pretenduar prej 2400 eurosh nga një ndërtues. 63 vjeçaria, më herët ka qenë bashkëpronare një banese, mbi të cilën tashmë është ndërtuar një pallat. Dhe sipas saj, ndërtuesi jo vetëm që ka shkelur afatin e përfundimit të punimeve, por ka ndryshuar edhe kushtet e paracaktuara në kontratë. Kam problem për një shtëpi, nuk të ftoq, kishim tokën e babait, ja dham një ndërtuesit, Kamber Zaimaj, për të bërë pallat. Ram dakord që do mirim në fillim nga një hyrje se jemi 3 fëmijë, nuk e di se si vazhduan punët, patëm probleme, si përfundim njërën hyrje e mori mamaja e ndroi me një pjesë në Bakanike, ne të tjerët ngelëm. Pastaj mbas asaj ram dakord dhe më thot ai që do të jap një hyrje në rreshtin e 34 të rezidencës. Na takonte 76 metra. Unë bashkë me vllajin, të firmosëm, bëm gjitha ça duheshi. Bazuar në marrëveshjen, nënshkruar në tetor të vitit 2021, mes tre palëve, zonjës Lonora e vëllait të saj nga njëra anë, dhe investitorit Kamber Zaimaj nga ana tjetër, pallati ishte planifikuar të përfundonte në fund të qershorit të 2022-shit. Dhe nëse do të kishte vonesa me punimet, në kontratë specifikoi se ndërtuesi detyrohet të paguante nga 200 euro çdo muaj përfituesve të apartamentit. Pra, bazuar në letra, gjithçka e qartë. Do mirja Chelsin në 30 qershor të 22-shit. Dhe mbas kësaj, nëse unë nuk do ta mirja Chelsin, ram dakord të dy palët që do më paguante me anë të bankës 200 euro në muaj. Në fakt, afatet e përfundimit të punimeve u shkelen me një vit dhe në bazë të kushteve të kontratës, Lonora duhet të dëmë shpërblej për 12 muaj nga 200 euro me një total prej 2400 euro, para të cilat jo vetëm që nuk i mori asnjëherë. Por madje, do të duhet i paguante edhe një shumë ekstra për të futur në apartamentin e saj, pasi ndërtuesi kishte devijuar nga projekti fillestar. Pallati ka mbaruar në qershor korrik të 23-shit. Po, nuk futesha dot sepse hyrja që bëri ai nuk ishte 76 metra, ishte 91 metra. Direkt ka marr Kamberin telefon. I kam thënë, Kamber, çfarë është kjo punë? Tani unë ku kam shtëpinë, do të futem, i thash. Kap një 90-çem pa mua, futu tha, edhe pastaj do paguash gati 14.85 tepër. Po unë mendova se ai do ma jepte Chelsin të futesha dhe do ja pagoja vash avash. Nuk ta jap Chelsin tani asnjë mënyrë pa më dhënë lekët. Pra, investitori ndërton mbi trualin e zonjës, bën një marrëveshje për një hyrje prej 76 metër, për rrugës projekti devion dhe shtëpia e zonjës zgjerohet me gati 15 metër katror. Kuptohet, nuk u rris të xhepave të saj. Në këto kushte dhe në pamundësi për të paguar metrat shtesë, zonja e kthyer tashmë në një borxhlie kundrejt investitorit, u detyrua të gjente një zgjidhje të shpejtë, duke shitur me njëherë apartamentin e ri. E shita shtëpinë për të marrë lekët, të blija një shtëpi tjetër, dhe isha detyruar ta bëja këtë. Ndërkohë, kur ka ardhë për të firmos, ta bëjt ajo 11.137.000 euro. A që ishte diferenca që ju i detyroheshit? Po. Dhe i kam thënë, ka këto, i thashëm, duhet të zbresësh 2400 euro, që më ke, të qiras. Ka lënë stereolapsin bitavorin dhe është ngritur ka ikur nga noteria. Ndërtuesi, jo vetëm ka refuzuar të paguaj detyrimin, sa do i vogël të duket, por është larguar në mënyrë demonstrative, duke refuzuar të firmos kontratën me blerësit e rinjë. Tha shajtë se do ja marë më vonë, më mostan ashtu tani, se isha dhe në halë që të futesha. Për te këti vendimit të nëzituar të zonjës, e cila pasi shleu detyrimin e saj, priste të njëjtën gjë edhe nga administratori firmës, ajo ka hyrë në konflikt edhe me vëllain, i cili ishte bashkëpronar në shtëpinë e re. E kisha gjysëm për gjysëm me vllajin. Nga që isha jashtë në rrugë, nuk kisha mundësi, nuk i dhash vllajit. Vllai do lekët, tregoj mesazhet në telefon të vllajit. Do lekët. Për ta sqaruar këtë situatë dhe as pak për ta justifikuar, Lonora ka qenë në mes të katër rrugëve. Ka shitur banesën e përfituar nga ndërtimi i pallatit të ri, më saktë të pjesë që i takonte dhe me ato paratë e përfituara ka blerë një shtëpi tjetër, duke qenë e vetëdijshme që duhet të shlyej borxhin ndaj vëllait si bashkëpronar i ligjshëm. Ato 2400 euro të Kamberit nuk se më bëjnë një që të madhe. Tek e fundit do shes shtëpin prap. Shiko mesazhet e vëllait. Më vjen turp, më është i sëmur, nuk ecën. Nuk e marr dot telefon, ta them me shpirt që nuk i dal dot përpara. Je përpjekur që të kontaktosh me Kamberin? Jam përpjekur, shumë herë nuk më hap telefonin, shumë herë kur i shkruaj nuk më kthen përgjigje, edhe kur i dal kështu thot mua nuk kam lekë edhe e mbyll. Pavarësisht refuzimeve të tij të vazhdueshme, zonja insiston që të flas me të,
edhe pse e di përgjigjen që do të marr. Kamberu, ku jetë të takoj pak? Tani unë me ty kam mbyllur llogaritë. Po si ke mbyllur llogaritë? Ti ke të shkruar, ke firmosur orë. E kam mbyllur llogaritë, kam bërë kontratë shitje, po ke malekët, kam marrur. Orë, më dëgjo. Pra ato një ke marr për të tjera probleme të paqata. Ti ke firmosur për të 200 euro në muaj. Orë, takon ka firmosur unë, mos e merr ndonjë mos e shitni apartamentin, takon jam unë. Mos ashisja unë, po ti nuk po firmosi orë. Ku do ishi? Mos ta shisja unë, po ku të ria me shirat, të ria rrugve unë. Unë të ria rrugve. Se çfarë lidhje ka, shitja e shtëpisë së re me detyrimin e një qiraje mujore deri në marrjen e çelësave, këtë vetëm ky investitor strategjik mund ta shpjegoj. Ku jetë vit të takoj nga afër? Tani unë jam në punë të mija, nuk jam në dispozionin të nësajnë të doshtin. Të të pregova rrugën ligjore, i ka tje edhe vazhdo punë, pik, me mua nuk takoshme. Në realitet, Kamberin do të na duhet të takojme dhe ne bashkë me zonjën. Ndoshta kësaj radhe, gjërat marrin për mirë. Zoti Kamber, për shëndetje. Përse nuk e jep një lekë zonjës Leonora? E ka shitur apartamentin. Është drejta se ta shisë apartamentin? Tu ashtë një gjyqë, kaqë. Unë lejnë e kam dhe 25, nuk t'ja përgjeli. Ju keni bërë një akt marveshje me zonjën, apo jo? Besoj jeni ndjeni sepse vetë keni firmosur. Në bazë të akt marveshje se keni pasur si detyrim që t'jepni çdo muaj 200 euro. Në total janë 2400 euro që nuk ja keni dhënë. Ju janë njëni këtë borxh? Jo. Si nuk janë njëni? Fare se vazhdojnë. Keni pasur një akt marveshje me zonjën? Keni pasur një akt marveshje? A mund ta dim të lutem pse nuk ja jepni lekë zonës? Po ato i kam marrë kashitë objektin. Me sa duket, ndërtuesi nuk pas ka asnjë argument tjetër për teja të i të shitjes së pronës. Gjë për të cilën, zonja Leonora nuk ka bërë asnjë shkelje. Dhe madje, nuk ka asnjë lidhje me pagesën e munguar të qiras në banesën provizore. Është çështje tjetër, është drejta e saj ta shesë objektin, sepse ajo ka paguar për atë. Ka marrë ti punën gjoba, i kanë dhënë. Gjoba? Një refren i zakonshëm, i sharlatanëve të pushtetshëm, apo të pasur që kapen matë për para kamerave tona. A ju ka shlyer zonja çdo lloj detyrimi? Jo. Çfarë detyrimi nuk ka shlyer zonja? I keni pasur detyrim 200 euro çdo muaj, përse nuk ja keni dhënë? A i keni derdhur ju ndonjë muaj 200 euro në bankë kësaj zonje? Asnjë detyrim. Pse nuk keni? Zotri, keni bërë akt marrëveshje. Keni firmosur ju vetë, përse nuk ja keni dhënë? Zonja është e zhytur në borxhe dhe keni detyrim. Borxhet i gjej atje ku duat. Jo, i keni detyrim për t'ia dhënë juve ato lekë. Po më vret. Pasi u largua pa na dhënë asnjë argument, përse i mohon kësaj zonje 2400 euro, ndërtuesi ka edhe diçka për të shtuar, kësaj radhe në telefon. Ajo zonje i ka pasur një kontratë me vllajën e saj, ku ka shitur apartamentin, nuk i ka treguar të vërtetën vëllai i saj që ka në Angli, që e ka treguar me prokur për të shitur. E ka shitur më tepër se sa i ka thënë vëllai i saj, dhe nga kjo punë unë i kam treguar vëllai i saj realitetin dhe kjo është acaruar nga kjo pjesë. Problemin motër vëlla ju a shpjeguar më sipër. Është një raport i ndërtuar mes dy njerëzve më të dashur, për të cilin nuk ka kërkuar askush ndihmën tonë. Kjo që sapo dëgjuam përmes telefonit nuk e ndryshon as pak historinë e treguar dhe të dokumentuar nga zonja, sipas të cilës ky zotri i detyrohet një vit qira me vlerë 2400 euro. Leja ndërtim mbaron në vitin 25, pallati është mbaruar në fund të vitit 22, se ajo zonja nuk ishte 78 metra, po kishte 94.3 metra katrore. Edhe ajo do të pasë të merë në dorëzim, do të pagonte këtë, i kam thënë, pagon këtë detyrime, pastaj merre. Çfarë si ka kjo pjesë? Ajo zonjë me juve? Ka rëndësi, s'ka rëndësi, ajo nuk është hyrja saj më tani. Ju e dini për çfarë bëhet fjalë për 2400 euro, se ndoshta jeni keq kuptuar. Para çfarë të paguaj 2400 euro? 2400 euro që i detyrojnë zonjës, e dini për çfarë janë apo se dini fare? Nuk i detyrojmë asnjë lekë asaj zonjës, në rast se ajo kishte pretendime, mos bënte shitjen e apartamentit. O zotri, ajo e ka të drejtën e saj ta shesë apartamentin, nuk mund të tregosh ti. Pa, mund të ma kthesh një përgjigje kur ka mbaruar, do të thënë kur ka përfunduar, po si nuk ke mbanë mend? Sa jam të jap llogaritë se pse më mend atë? Investitori strategjik flet për çdo gjë që ka lidhje me pallatin e ndërtuar dhe hyrjen e zonjës, por vetëm për problemin, për të cilin e pyesim, nuk ka asgjë për të thënë. Pra, nuk flet as pak për lekët e qiras si pas kontratës. Madje, vazhdon të mos përgjigjet për këtë. Dhe mund të mos ja kësha dhe ruse, ku të mene që ti ka dhe kajlonja. Si gjithë të tjetë, ku të dhe që ti ka dhe objekti, do bënde e këtë aktin e ndërimit të pronësis. Pa atërë, pse vendosët juve të firmosnit? Mua asë më dalon një ripë që të firmos, edhe asë më detyron një ripë që mos firmos. E kërkoj zonja dhe kishtë nevoj, unë e firmosa. Kajtë. E ko të vazhdojmë, zhvatja është profesion më vete. Se kush vendos gjoba, mjafton të ndeshesh me personat të tilë. Ka marrë ty për nejnë gjoba e i ka një.
ajo që nuk mund besohet ndodhi. Prokuroria kërkoi fajsimin e Gjergj Simonit për korrupsion aktiv. Është vërtet absurde dhe e pabesueshme, edhe pse ai shkoi aty për të dokumentuar veprimet e mjekut i cili donte të korruptonte pacientët e tij. Pra, mjekut që praktikisht kërkonte para për të kryer shërbimet që duhet i kryente natyrshëm. Prokuroria kërkoi nga gjykata dënimin me 6 muaj burg për Gjergj Simonin, që për shkak të gjykimit shkurtuar shkoi në 4 muaj burg, por për shkak të pamundësive të tij ekonomike dhe rrethanave të tjera lehtësuese, kërkoi që dënimi me burg të kthehet në shërbim prove për një periudhë prej 6 muajsh. Pra, praktikisht mesazhi që ne japin është njeriu që ka guximin të denoncojë diçka të tillë, diçka që shkon kundra ligjit, është pikërisht ai që përfundon në burg në vendin tonë. Absurdi dënohet për korrupsion. Me këtë veprim, prokuroria në foto i dha një mesazh shumë të fortë të gjithë denoncuesve dhe sinjalizuesve. Boll denoncuat korrupsioni, se do hani burgun për vete. Prokuroria në fjalë, me këtë akuzë ka dhënë një mesazh shumë të qartë mediave të lira. Boll investiguat, sepse burimet tuaja të informacionit do t'i çojmë në burg. Prokuroria në foto i jep gjithashtu dhe një mesazh të fortë përmes shembullit personal. Edhe pse në hapat e parë të karrierës, ajo vjen në punë me një makinë 30.000 euroshe. A mund të jetë ky shembull për juristët e ri? A mund të jetë kjo prokurore simbol i drejtësisë së re? Ankohemi shumë për drejtësinë, dhe në fakt kjo tregoj sikronik që ne kemi patur gjithmonë të drejtë, sepse njerëzit të cilët kanë guximin të denoncojnë korrupsionin, janë pikërisht ata të cilëve u mbyllet goja, dhe jo vetëm kaq, janë pikërisht ata të cilëve u thuhet që ti po bën korrupsion dhe përfundojnë fatkeqësisht në burg. Kjo nuk është drejtësia që duam. Kjo nuk mund t'jetë drejtësia e re. Lorë, kam një lajmë të mirë. Më në fund, ha? Edhe këtë sezon nuk do të mungojnë kamerat e fsheta. Dhe këtë herë, kemi prekur në besnikërinë e një burri. Po jo ndaj gruas. Më rënda koma, ndaj skuadrës o zemrës. Po, dhe protagonisti i kamerës fshet është një nga artistë shqiptarë që i ka dhënë jashtë masë shumë hip-hopit shqiptarë. Zonja dhe zotëri, Big Basta! Si e Big? Në po. Mi se erdhe, mi se erdhe. Mi se erdhe gjitha. Të parë një super komplimenta. Nuk e di pse prisja që të kishe një shpërthim, ti ktheheshet. Jo, ajo më bëri pak çudi. Do më dhëmë që më fillim. U çuditë me vete që duke... Jo, më dhëmë me vete, po u çudita. Do më dhëmë në çudita që si ka mundësi, duke di se të pak të kërkosh pak. Dhe të themi, jam këto për emrin tim do dalin aty që kam bëkon për Tironën, kam do më thonë, jam fan si Tironës, jam. Edhe si e patën guximin që të më thonë mu që të më kërkën diçka për ekipin kundërshtar Tironës. Ne kemi një nga ata që ishim pjesë që bënë në kamerën e fshet, ne vejmë bast javë për javë kur dhe rrafim, se nuk për rrafim, edhe shpresum shumë, shpresum, po edhe kësa e radhe shpëtojmë, shpëtojmë e jetë, shpëtojmë, nuk e di. Në gjojë mirë, për këtë gjojmë pas ka qetsu Zelanda një loj forme që... Ka qetsu shumë, ha? Dhe me dhëmë pas ka bërë shumë të qetë. Bikë në fakt të shumë interesante, sepse ne diskutojmë shumë emigrimin e shqiptarve nga Shqipëria për çkuar në një vënd tjetër për një jetë më të mirë. Ti vendos të kthesh nga Zelanda e Re në Shqipëri, si po shkojnë gjyra dhe tani? Gjyra dhe po shkojnë shumë mirë, po për shumë në rrasin timur nuk është që kam konsideru një vetën emigrant. Në gjithmonë kam qenë ma dhe parimi globalism, për qenë ajo... Qytetari botës. Për qenë ajo shpreja që ti është qytetari botës, shpinë mund të bësh ku dush ti, ti jetosh aty, edhe... Po ishte eksperiencë shumë e mirë. Pastaj Shqipëria të kërkon mrapsh. Edhe nuk është që erdhe dhe një me shpatë në dorë, hajde po luftojmë ato mullit e erës, por që ishte shumë mirë. Gjeta vëndin, pashi ka ndryshu shumë, por me muzikën ka ndryshu shumë, gjona është bë më tepër strukturu me gjitha, por nuk është që pas kam lënë në i gjokë shetit se qa. Ka përshtypë se Zelanda ka frymëzuar është masë shumë? Po, Zelanda më ka frymëzuar shumë, por për shumë me tjesh reper në event si puna Zelandës, që, oke, ka varfëri, ka ato probleme dhe veta, është shumë e vështirë se sa tjesh reper në Shqipëri. Dhe më gjithmonë e kam thonë që tishim në si puna Luxemburgut, që i qyrë zotit që nuk jemi, për mu, sepse s'kisha qa me bo. Të kishë rëpira. Të i pas gjithë gjonat, të i pas gjithë gjonat. Të i pas gjithë gjonat, për deri sa i popi është një kulturë e cila vjen nga revolta. Nuk ka asë gjithë keqë që ti shprejsh revoltën të atë, sidomos në këngë, sidomos kur ke shumë vargje për të thonë.
Në fakt, je një nga tekst shkruesit ose varg shkruesit më të mirë. Kemi pasur këtë emisionin jonë radiofonik Rikosheti, ke bëjë një super improvisim live aty. Kështu që një big up për Big Bassin. Tani siç ka dalë kjo moda që gjithë personazhet publik hapin në një restorant, hapin në kështu, pse s'hap ti një kështu Big Pasta për shemb. Super ide biznesi, e fantastike. Big Pasta. Fantastike. Unë sa më shojmë kamerën në fshet dhe vazhdojmë bisedën me Big Pastën, po bile se mbyllin emisionin bashkë sot. Mendoj super ide. Ndjekim kamerën në fshet që kemi bërë Big Pastas. Big Basta, emri i vërtetit të cilit është Gerald Gjari, është një nga reperët që numëron disa albume dhe një sër krijimesh të suksesshme. Pas aventurës 6-vjeçare në Zelandën e Re, ai vendosi të kthehet në Shqipëri, së bashku me bashkëshorten, këngëtaren Vesa Luma dhe djalin e tyre, Bigu, i cili përveç hip-hopit ka pasion të madh për futbollin dhe sidomos për bardhe blu të kryeqytetit, pa dashur e gjen veten në një situatë aq të sikletshme, saqë nis të pendohet pse u kthye në vendin e tij. Fajtor janë këta dy bastard të kuq, të quajtur Ergi dhe Aleksander, si dhe bashkëpunëtoria jonë në fshet, Vesa Luma. Kjo e fundit ja dorëzon bashkëshortin e saj kundërshtarëve të tij më të mëdhenj, në një kurth të para përgatitur. Data shënon 15 janar dhe është e hëna blu, apo si që njën ndryshe, dita më e trishtë e vitit. Pavarësisht teorive se për shumë kënd ky 24 orësh mund të jetë depresiv, për Big Bastën nis me entuziazm në një takim pune me dy aspirant për reper. Ajo që nuk di fanatiku i Tiranës është se dy tipat duan t'ja bëjnë ditën sterë të zezë me propozimin që kanë planifikuar. Qa bëjnë si ke qënë? Ua, e mirë me thonë drejtë, pata këtë podcastin në mësitë, në? Ju qa bëjnë? Po, duke si ndër një foto si fillimisht. Me të bërë foton me idhullin e tyre, djemë të fillojnë nga komplimentet mbi krijimet më të suksesshme të reperit në vitet 2000. E shko efekte më të bukra, po tekstet më fjenë kërpun të cili kur. Po kam dhe shqipë se gjithë të bërëpista po bëjnë edhe albume. Te është mos më pallë të televizor, po me ablej albume. Ju s'kishet asë një link, asë një gjotë. Në një pushme e... Për këtë arsye, kemi futur një mik të forte kantautori, bashkëshorten e ti, Vesa Luma. Pasi e ka bindur për të ardhur në takim, ajo e merë në telefon Gerin për të siguruar, si po i jep një dorë vëllaj të shoqes së saj, i cili dëshiron të bëhet këngëtar. Ndërsa i kthehet bisedës, reperit i tërheq vëmendjen një detaj mbi tavolinë. Një çakmak i kuq me portretin e revolucionarit marksist Che Guevara bën t'i lindin dyshimet e para për bindjet e dy personave përballë tij. Che Guevara Ernesto Che Guevara e kam idhur. Ëm më kanë bërë ashtu, revolucionari i madh. Me ta pikasur dyshimin në mimikën e artistit, Aleksandri Yn i madh, strateg i zoti, sikurse adashi i tij Maqedonas, ja del të dredhoj bisedën duke krijuar tymnaj. Arrinë ato se janë të mira. Ja, rrofshë. Ne dim, kemi një shok tani, po bashkëpunojmë. Ne duam të nxjerrim produkt të mirë me tekst. Keni provu fare vetëm me shkruar, po tekste pa lidhje si të di me bën. Edhe nëmër po vogël një tekst që gundet në publik, një tekst që mohet mend. Se për tekst e ka çtu, e lui vitën kështu gjëra. Jo ka as kuptë, ka dalë nga rruga atë. Pas disa minutash diskursi shterp me dy të rinjt, reperi vendos të mos i shpenzojë më kot argumentet e tij. Në këto kushte, dyshja e fokuson bisedën te mbi naturalja, dueti më i ri Big Bastës me Vesa Lumën. Këngë e bukur ishte ajo mbi naturalja që e kishe me Vesa. Për menimin tëm ajo ka meritu çmim ose edhe me na përfaqësu, ajo është art. Në fakt të bashkëpunim me ti ke pasur tonat suksesione. Modestia e djalit të keq të hip-hopit zgjat derisa përmendet aventura e tij disa vjeçare me familjen në anën tjetër të globit, pikërisht në Zelandën e Re. Si ke kështu 6 vite? Me që i bona të gjitha këtu, thësht, ti ke po edhe një gjoni. Unë që kohet veçon të tjetë? Si da shpjegojnë gjithë? O, e lehtë fare. Mund të shpjegosh eksperiencën tënde zelandeze, duke e krasuar me Shqiprin, për shëmbull, si që bëjnë zakonisht
liderët tanë politikë. Shqipëria është si Zelanda e miniatur me bukurinë e natyrës që ka. Tani po që ishe i qartë, po ndonjë detaj nga gjeografia. Ka territor sa Britania e Madhe? Kampanisë atje kohë shumë kohë, shumë pak njerëz, kohë më shumë kështu. Kafsh, ëh? Është kafsh raporti po po dish? Si është raporti milion me dele? Me sa duket, raporti 9 dele për çdo zelandez ja shton kuriozitetin dyshes, të cilët, në përpjekje për të zbuluar sa më shumë detaje nga vendi i maorve, fillojnë të bëjnë pyetje paksa të çuditshme. Përse më bënë kurioz më ati në Zelandë, më falë, a ka qytete kështu, ku janë këshot, na janë kështu bukre turistike? Pa tjetër, e? Se po thënë nga që ka shumë dele kurin ato? Ushtë. Ka dele tegra, nuk është i këna pa shpesh, to se ne këne edu në qytet. Të shënë kideta në Zelandë? Pa. Ka më shtu me që gjithë bota, dume i nga puta. Po, e, më foli pra pak për kondëm, bra. Ej, dashur Geralt, më mirë mos ta dish se çfarë pretendimesh ka dyshja për këngën. Të paktën, jo kaj shpejt, aq më tepër një tifoz i zjarti i Tiranës si ti. Për me qa punë me? Punoj në kamarier. Ne kemi jetuar në Londër. Londër ja vlen, po ajo klimas. Preton se... Po mirë me helmua nezës, o nezës më ndru. Me të siguruar se si kanë bërë lekët qunat e Londrës, tekst shkruesi i repit i futet punës. Çfarë ekipi po thoni ju? Ne duam të bëjmë një këngë për Tirana Partizanit. Për derbi. Për gjithë ato emocionet që t'i jep derbi i lojës. Pas kësaj, kërkese disi të paqartë. Big Basta heziton për disa çaste, por gjithsesi nuk e jep veten dhe me seriozitetin e një profesionisti vijon të pyes për iden që kanë aspirantët për të bërë këngëtar. Tifozët e shpërndojnë videon e na njohin pak më tepër në YouTube këto rrjete sociale. Te teksti kam krijuar një video kena edhe në një atë po s'm pëlqen fort e nuk ka. Ke bën muzikë. Ai u thashë ju e bëj gjë do ta kesh në 100 do të performoni aty. Ja më ne do ta hedhim në YouTube, tafti bafti. Planet tafti bafti të dy djemve për të prezantuar në tregun muzikor duket se e lën krejtësisht indiferent Big Bastën. Ajo që i tërheq vëmendjen është dialekti shkodran i njërit prej tyre. Kaq i mjafton për të vënë në dyshim qëllimin e vërtet të këtij takimi. Ai është shkodran. Me origjin po të folën nuk e kam ndruar. Ti je me vllaznin. Me vllaznin kam babën çmenën. Kjo simpati e papritur për skuadrën shkodrane e shtyn tironsin e John Lee-kut të marrë masa parandaluese ndaj dy personave përballë tij. Po, këtu më shumë jeni në voleybol. Volebomi është epicendra, Tiranës. Pavarësisht sinjalit kërcënues, se me bardhe blut nuk bëhet shaka, për më tepër në lagjin e tyre, kundërshtarët mundohen të zbusin tifozin e alarmuar. Qa do me thonë, dhe Tirana për tisonë, në Robi do të majti kra, apo tjetë për mu, dhe unë të bëjë vetëm për Tiranë. Më ko punë është në tifozin flakë, dhe. Në fakt, flakën janë des dyshja, sa po përmën dedikimin që duan t'ju bëjnë demave të kuq. Po ke ki bo për Tiranën, thej? Për Tiranën. Partizani, në kokon? Po tekstë Partizani dhe una? Kjo pyetje retorike tregon qartë torturën që po kalon fanatiku i bardhe bluve, i cili fillon të lëviz papushim këmbën nga sikleti, duke tentuar të kontrolloj veten. Por, sa më shumë që i përpiqet të përmbahet, aq më tepër e lëshojnë gojën tipat, sa fillojnë të analizojnë edhe flokët e tij. Flokët e kemi jell, po. Kam edhe shokat i ndonër që edhe prej t'i më se shkoha djetë një hundi. Edhe i sheton të qakten për i të qikë. E ka të qikë. U mu më bon më uni mirë. Sinqerisht bukur. Avash, avash, shtonë, avash. Unë e mu i tretë. I tunduar për t'i kapur prej flokësh këta grinda vetës, Geri e kalon me sportivitet kuriositetin e tyre të pahishëm. Por dyshja, me një skem të mirë përgatitur, nisë sulmin e radhës. Me i lavdru të dyja. Të dyja. Kretë pak anë me i mojtë Partizanit. Kretë pak. Se i takon. Nuk mund të përfshijem do të sepse vëmë bindit e mija. Edhe na se do me i gjohë për Partizanit, nuk të bërë dëllë. S'kom djenjë për atë loj gjohë. Ajo që mund të bëj teje të ndjeshëm reperin, është ndoshta një shifër jorse. Po, 10 milion euro pagude. Po, s'ka qeni. Nuk e bëjt do, po qatë dushë, po se më lojë rrugën me lek, nuk e bëjt do. Si kur të mos mjafton të kërkesa e pavënd, dy djemë të vendosin të tregohen bastard deri në fund me reperin dhe fillojnë t'i numërojnë cilësit e futbolistëve të kuq,
sidomos tani që janë futur edhe në Big Brother. Për i partizoni timi atë lojtarin Big Brother, Gabriel Mezini, lojtari i mirë shumë. Edhe këto blerët e reja, mirë janë shumë të partizoni. Të... Je i ku farë në partizoni, jo, o kemë bu mrejë. Ko një konë që që gudet partizoni për shumë, më thonë. Inshallah bofshim thonë shpejt. Inshallah bofshim na po. Boj, na na. I ke i tekstet e domethënë më por jo tekste pa lidhje se për Partizonin dy rima ja gjen dhon, të nje kupjoj u bën. Një tjetër motiv që e shtyn Big Bastën të ruaj qetësinë dhe të sillet si djal model përballë dy tipave është edhe Mikesha, e cila mundsoi takimin. Unë erdha se trajotëm duket të është sugjë me vesë. Jam në pozicion aq mirë sa që bindet e mia mos më i lut fare. Po kompromis me bindet time, sidomos jam miliona euro që realisht besojnë për shumë të Tirana, është tamam moment Hamza Kartriullit. Me ta kuptuar që tradhtia ndaj skuadrës së zemrës nuk është një opsion, djemt zgjedhin ta sulmojnë me një jargon ofendues që zakonisht përdorin tifozët në stadium. Po pse ke kaq fiksim tham mitë Tiranës më bu? Po ndryshoj valla shkotet demat se do të gjej mitë të Tiranës atë çaj bëdhu me që mitë Tiranë. Jo, jo, nuk e di. Ti ke na lidhur. Nuk është e lartshme as nga ona e Partizanit që më kërku prej meje i tekst kur e din që unë jam në Tiranë. Pas këtij refuzimi të prerë mes dy të kuqjve të Partizanit, del në skenë tifozi i fshehur i Vllaznisë. Vllaznia është jo, ha, Vllaznia është. Vllaznia ka një tekst për Vllaznin, ka një hop ton një të tjetër. Ka një kampionat që ka Vllaznia, ka një kampionat që ka Partizani. Nezëm i bllokuar në një tavolinë që nuk dihet se çfarë loje e pret, Bigu përpiqet të dribloj kundërshtarët duke ushtirur si një amator i futbollit. Nuk është se unë jam fan i madh, unë do Tiranën të fitoj. Për Tiranën s'kishim ardhur, ka poza veti thos Partizanin. Edhe ja u çam se na bëu për cigare. Ndize Geri, ndize, se ndoshta me stymit, fillon të shohësh më qartë. Nuk keni të i përkroa shumë ju brezi, këto artistë të rinjë. E shonë që ato dojnë një artistë të rinjë mundohen me i dhu bloqe. Vej, as blokat për artistë të rinjë, as për ne i gjo. Që i zë të fuzë të rizonë, dhe keq për në një kardinat e gune fundi. Pas këti kundër sulmi, reperi fillon dhe ndërgjithsohet se ka një emër për të ruajtur. Pavarësisht, se do tonë të t'i shtypte me këmë këta morra të kuq të Partizanit. Në e madje edhe emrin e grupit duam t'ja dhëm Big Fish, se e një mësuar nga Bigu. Big Fish ka qenë e DJ-t aljo. Të ndërgjithshëm që nuk arriton të fusin në rjet Bigun, dy piranjat e Big Fish fillojnë ta ngacmojnë në lidhje me djalin e ti, të cilin Geri refuzon kategorikisht t'i vesh qoft edhe një bluzë të kuqe. Po sikur djali jot donte të bëjë me Partizanin. Ç'do të bëje? Djali do bëhet. Ti që keni juve të mjellë me në tru, që të vejgjër për rridarit e juve dhe djali ime ka të mjellë me në tru. Kaj të mbërtesh e Partizani, Partizani sa fi rajtë. Po s'ma mirë personale, valaj, më mirë ti esh baria ti e në Zelandën e re, e të nërës me dine se sa ti esh me Tiranë në plako. E drejtë, shala, për fjo është këndvështrimi ju, ja, kupto? Ka që, me gjithë respektin që kam, ama më duhet më uqu, sepse kam ca punë, nuk më pëlqeu kjo fonin që më thekë. E lejmë fare këtë muhabet. Më e o mërzite për kaqë, po. Ju keni ato tuje që thoni murat e kuq, ne që thoni të bashkisë, për këtërën batute. Mëse rruni fare. Shkova. Unë jam i plan të buta që shikon unë kam dhe bluzën. Pase në amë të tamë. Në fakt, plani ishte kjo shaka misore. Nuk do nëj bësh një këng ti tani për Partizonin e madh, për piranjat. Madre me. O, bo, bo, bo. Partizoni! Partizoni! Tirana, for life. Aja këtë ditë që jam kamerët fshetune? Një ku? Që jam kamerët fshet, po le e lojën tani. Aja, unë gre keq, ha? Po dridhe më... Te shetë zume. Në bësh tekstin? Jo. Qyteti merë flak njëse, jena 1 milion edhe shto e shdo dit. Tirana, është qytet të ke. Jo, e meriton kështu çmimi i paqes. Çmimi Nobel për paqen. E po si ka mundësi, po gjithmonë gratë futen të kamerat e fsheta dhe gjithmonë burrat nuk e presin fare nga gratë. Si është kjo punë kështu?
se nuk e di, nuk e di. Kishte pazarar, kishte pazarar, kishte gjë e lezetshme. Dhe falenderojmë dhe Vesën për bashkëpunimin, sepse do ishte pa mundur të bëjë kjo gjë. Po pra, ju e falenderoni Vesën, nuk e falenderoj Vesën. Se s'kishte pse të ma bëjë, të paktën duhet të kishte thonë paraprakisht, domethënë e luaja un rolin, po që jo, s'kishte. Domethënë ajo shumë aktore mirë. I thash, shikoj se kam po më kërkojnë për i tekst, do iki, po se pa të bezdi, merr çunin nga shkolla. Po po, tha, s'ka problem fare, vetëm vazhdo. Vetëm vazhdo. Sa bukur. Big Basta vërtet nuk do e bëje kurrë, edhe për ku diu 1 milion euro. Mënoj që lëllë. Pra të shë. Sa që vej e mërë tim, boj e ti vej e mërë tim. Ja? Ja, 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 që do pasojat, që do keta, se di, unë kam përstim. Pase qytetari botës, më? E di pra qytetari botës, po për mu për shumë përmenimin ti në Tirona është ekipi më një në botë. Është e vështimit me të buru, se, në më gjë, ja. Po pra, se tani është në gjana dhe pakeq, a kuptu, sa funi e funi dhe futbol është, a kuptu, 22 veda që vrapojnë mas një topit. Por, ka e loj shpirti tjetër, ka e loj, dhe më thëmë, sporti e ka bashku pa dallim race, feje, krahine, partije, do më thënë ajo, sporti është diçka më tepër, edhe nuk e di, me që jam identifiku me atë loj skuadre, edhe që jam rrit me atë loj skuadre, tani nuk mund të, është shumë e vështirë për të ndru, është gjithë se... Unë një kuptoj plotësisht, është si me bo një këngë për dashnorën, me thënë e kam bo për grunë, nuk bashk me shprehjen me cilën mbyllet çdo emision i Piranjave. Gati? 3, 2, 1. Kujdes, Piranja kafshoj! Zdim kur me njof qa është frika. Dushdo të se do të sena burim krenarie me stil. Jena gentila e sa shumë kena shie. Makinat koleksione në garantin është dëshpije. U bon një, dy, tre edhe qeni rive. I lefi pa të tipve që zdite në aside. Për erë nëmë për tide më të konë spari një. E për shkendra arti të janë televizionet. Hipi teleferitve dhe nga lartë o e kuptonin. Kush o më gangsta e kush a vetjarin. Kush e ndoni vijen edhe kush i hafajet. Karakteristike këtë në semën e shqitarit. Kush të bardre shpet, ne marim hapa shpet parë.